mbrëma, të nderuara zonja dhe zotrinj, është filluar sot ka filluar sesioni i ri parlamentar, viti politik ka hyrë dhe më herët, në fakt përshkak debateve rreth reformës në drejtësi, draftit që u dërgua më pas Komisionit të Venecias për një konkluzion tjetër pas atij paraprak që u dha në fund të dhjetorit. Çfarë do ndodh këtë vit politik në 2016? Do të ketë krizë politike apo reformë në drejtësi? Si do të bëhet reforma? Si do ta gjejnë gjuhën partitë brenda maxhorancës, por dhe opozita? Për këtë do diskutojmë me analistit e ftuar sonte në studio. Alfred Lela, analist, editorialist i Mapo. Reforma në drejtësi do të përcaktojë jo vetëm sezonin e ri politik, por edhe dekadën politike. Kjo sepse pajtimi për një reformë të tillë thelbësore kërkon domosdoshmë më shumë se një shumicë të cilësuar. Partia më e madhe në pushtet, ajo socialiste, nuk i ka numrat. Te pakti ose jo me lëvizjen socialiste për integrim të Metës, përcaktohet kjo dekadë politike. Anila Basha, drejtore e portalit Newsbomb, nuk ka ekspert për reformën në drejtësi, por ka njerëz si bredhin në dyert e politikës. Nuk ka reformë në drejtësi, por ka vetëm një riformulim të drejtësisë. Nuk ka qasje të partive ndaj reformës, por ka vetëm deklarata për emrat pa hyrë tek sistemi. Viti politik 2016 shpresoj të jetë një vit zgjedhjesh, pasi partitë nuk po durojnë dot. Më mirë të dalin në zgjedhje. Tomora Alizoti, analist, politika ka të vështirë të bëjë reformën në drejtësi, pasi është ajo shkaktarja e mosfunksionimit të saj. Fatkeqësisht, Shqipëria është ende larg shtetit të së drejtës. Koalicioni i qeverisës po tregon çarje dhe mospërputhje interesash. Viti 2016 do të jetë një vit me tensione politike, i cili mund të na befasojë. Agron Gjekmarkaj, analist, reforma në drejtësi po shndrit fort, por po nxe pak. Ndon se është një domosdoshmëri. Reformës nuk i duhet vullneti i kryeministrit, i cili po përpiqet të monopolizojë koncepte si e drejta, ndershmëria dhe antikorrupsioni, por konsensusi dhe mbikëqyrja e fortë amerikane dhe europiane. Nga draftet e deri tanishme, mund të këndohet kënga Venecias Çipan syt. Mbrëma dhe faleminderit që jeni këtu. Venecias Çipan syt, thot Gjekmarkaj. Parashikim se si do të përfundojë reforma është kjo? Jo, kjo tregon që historisë shqiptare përsëritën si në vitin 1913, në vitin 1918, 20 kur shkonin dërgata pafund shqiptare, nga Shqipëria Veriut, Shqipëria Mesme, nga vatra Amerikës, nga diaspora Rumanisë, edhe kësaj herë shqiptarët nuk shkojnë me një draft, por siç e kanë në traditën e vet të copëzuar, shkojnë me disa drafte dhe është ajo kënga Janinës Shqipanë syt, në këtë rast Venecia Shqipanë syt. Pash nga prezantimi i shkurtër që do doja ti shtjellonim pak më shumë. Në fakt, Basha, zgjedhje më mirëtua se sa kjo farë reforme. Mund të kuptohet pak a shumë në atë çfarë ke. Jo, nuk është vetëm tek reforma, dhe unë pjesën e çështjes së zgjedhjeve e shoh edhe të gjithë ambienti, sepse nuk është vetëm një reformë apo reforma në drejtësi ajo që përcakton se çfarë do të ndodhi në Shqipërinë e 2016-s. Ajo që ne kuptojmë dhe ajo që ne raportojmë dhe shkruajmë është një lloj ngërçi në të gjitha fushat. E shohim këtë në fushën ekonomike, e shohim fushën politike, tek ky sistem, pra i ndryshimit kushtetutës apo jo, e shohim tek njerëzit apo pasurohen apo po varfërohen për ditë, pra e shohim në disa element kryesor që duhet të jetë i fokusuar shteti. Ekonomia varfëria nuk kanë arsye të shkosh në zgjedhje. Në zgjedhje duhet të kesh. Do të ka një pak kënaqësi në rritje, por nisur dhe nga reforma në drejtësi, ku e diet, mund të jetë kusht edhe i prishjes së koalicionit, ose mund të gjenden mënyra dhe alternativa të tjera, sepse ne kemi parë lojrat politike në gjithë të vite, pra mund të afrohen arat të rinj në partinë më të madhe dhe të vazhdoj kjo qeverisje. Por, prap është një qeverisje, më vjen të them, nuk e them si me brek në përkëmbë. Në kuptimin e vështirësisë për të menaxhuar maxhorancën. Në të gjitha kuptimet. Dhe që zgjedhjet janë një zgjidhje për t'i dhënë drejtim qeverisjes vendit. Zgjedhjet do jenë një zgjidhje para për të motivuar njerëzit dhe para për të motivuar politikanët për të qenë më të vërtet, nëse do të vinë zgjedhjet dhe do të ketë më shumë përgjegjësish. Zgjedhjet ndoshta do të jenë një zgjidhje për të parë edhe koalicionet, lojrat politike dhe atë çka po ndodh realisht, pra sepse sot ne po dëgjojmë edhe për afrim, ne sot po dëgjojmë, nëse këto janë ato që lëvizin underground, afrim të PD-s me LSI-s. Ka qenë një martesë e dikushme, një martesë e dështuar. Nuk e dim nëse në familje tradicionale shqiptare vetëm ato burra dhe gratë të cilët kanë depresione të thella mund të kthehen me njëri tjetrin pas janë rrahur, po aq keq publikisht dhe i kanë marrë vesh të gjithë. Kështu që nuk e di nëse do të ishte krahasimi i rikthimit, por gjithsesi janë ato flirtet, feeling që po ndihen në ajër. Sigurisht kjo nuk i shkon për shtat Partisë Socialiste, e cila padyshim do të kërkojë ala të rinj, por kjo mbetet për të parë.
Ka që rozë e shë, Lela, situatën? Jo, unë e shofë të zi, po... Rozë kuptimin divorc, martes... I dhe tonë mjaf baladike, duket si kur Meta, por Rame njëri Ymerag Ulqini, ose ku di unë personazhet e baladave që ikën dhe këthehen. Jo, apo Dorontina që shkon nuse në... Mos shkojmë deri te baladat, se ne kemi dhe lirika shumë të bukura për dashurinë, kështu që. Lela? Se di, ajo që po ndodh është përsëritje në forma sigurisht ndoshta edhe më të komunikuara dhe më të përplasura të ngjarjeve dhe të fenomeneve që ne i kemi parë në politikën tonë. Mua më bën përshtypje, me thënë drejtën, tokë fjalë që opozitës duan të kapin sistemin që e kemi dëgjuar dhe nga kjo mazhorancë që ka qenë dikur opozit dhe frika ime është se pas kësaj nuk është se fshihet ndonjë merak i secilës palë për interesin publik apo për interesin qytetar është kur thonë duan të kapin sistemin kanë ndërmend që duan të arrestojnë ndonjërin nga ne. Unë kam përshtypjen që kjo është e dëmshme dhe kjo si më thënë e minon gjithë atë që e quaj në reformë në drejtësi, por është eufemizëm për kapje të sistemit, mos interes për interesin publik apo të qytetarit e kështu me radhë. Është një rreth vicioz. Ajo që është alarmante është kur thuhet reformë në drejtësi, je duke thënë automatikisht në këtë rast ndërhyrje në kushtetutë. Ndërhyrje në kushtetutë nuk është ndonjë gjë e vogël. Kushtetuta amerikane ka disa qindra vjet dhe i ka të numëruar amendamentet. Ne kemi të 98-ës kushtetutën dhe i kemi futur duart në të disa herë dhe për këtë them që është i rëndësishëm konsensusi që do të thotë të marrit e dorës së opozitës. Qoftë edhe për këtë ndërhyrja në kushtetutë është diçka nënkupton diçka kombëtare, të interesit kombëtar dhe të sovranitetit të kushtetutës si e tillë. Dhe prandaj cila do qoftë paketa dhe cila do qoftë fuqia që vendos vulën mbi këtë paketë ndryshimesh jo të drejtësisë, po të kushtetutës, duhet marr dora, duhet marr mendimi asaj që është sot opozita dhe që përfaqëson një përqindje të popullatës në Shqipëri. Ka një argument veçanërisht nga kryeministri, konsensus nuk do thotë pengmarrje të reformës. Ne po përpiqemi, por nëse nuk realizohet konsensusi, mund të shkohet përpara me reformën. Shiko, pengmarrja e mbetet gjithsesi, nëse edhe një herë ndërhyrja në kushtetutë pa një pjesë të konsiderueshme të vullnetit politik të një pjese të popullit, se edhe opozita me atë, nuk e di sa ka opozita aktualisht, 26, 27, 28% të votës, pak të përqindje të popullit ndërhyrja në kushtetutë, ne mund ta ngjyrosim, kryeministri mund ta ngjyros me çfarë do lloj fjale dhe me çfarë do lloj ngjyre, po a është pengmarrje, a është konsensus, po prap mbetet një vullnet i paplot. Cili është rreziku i këtij vullneti të paplot? Pushtetet, ne jemi dëshmitar të ndrimit të pushteteve dhe do të kthehemi tek një amendim tjetër i kushtetutës më vonë. Konsensusi është i rëndësishëm sepse siguron një farë jetëgjatësie të ndryshimit që do të bëhet, kërkohet të bëhet në këtë rast. Për këtë është i plus që e ngroh klimën e acartë mes palëve. Ka një klimë mosbesimi dhe për konsensusi është një mënyrë shumë e mirë që kjo klimë të mos jetë e tillë. Tomor, si është situata? Reforma në drejtësi, siç e tha zotëria, është shumë e rëndësishme, akoma më e rëndësishme kur prek dhe kushtetutën, sepse gjykatët apo kushtetuta janë të ndërtuara për të mbrojtur pakicën nga shumica. Pra dhe kryeministri këtu për mua bën një gafë base politike, po të ishte një vend qytetëruar, që prononcohet, por janë dakord ata mirë, nëse nuk pinë dakord, ne vazhdojmë. Kjo është një pjesë i përket e gjithë spektrit politik dhe gjithë shoqërisë. Kushtetuta është një libër i shenjtë i shoqërisë, i cili, siç e thash më parë, mbron ose kontrollon shumicën. Dhe në momentin që unë e shoh pak, ose le të bëj një pyetje tjetër, në Shqipëri çalon drejtësia se mungojnë ligjet, pra është e domosdoshme nëse ne bëjmë reformën, ndryshon çështja e drejtësisë në Shqipëri? Sepse në Shqipëri, apo kjo nuk është vetëm fenomen shqiptar, është në fenomen gjithë botën, ka disa njerëz që qëndrojnë mbi ligj.
Dhe në Shqipëri njerëzit që janë mbi ligjin janë politikanët. Pra ne kemi gati 25 vjet që nuk kemi asnjë politikan të prekur. Ne mund të marrim një vend që është ballkanik, që është paq i korruptuar, ka qenë në listat më të korruptuara që është Rumania. Po Rumania ka bërë një përparim të paparë në lidhje me dënime masive ndaj ministrave, ndaj ish kryeministrave, sulmon kryeministrin sot. Shqipëria nëse bën këtë reformë, kjo është pyetja ime edhe për kolegët, mos edhe për gjithë ose ja bëj edhe vetes këtë gjë, a do ndryshoj, do ketë reformë reale? Sepse reforma apo është një taktik për të kapur më shumë pushtet, për të zbehur kushtetutën, për të zbehur gjykatën, që pushteti të shtrijë akoma influencët e tij. Sepse në një demokraci pengesa kryesore është gjykata. Dhe kjo është një fenomen botror vetëm në Shqipëri. Po, Agron, se kisha një pyetje pas për të marrën. Nga gjithë kjo atmosferë që shfaqet rreth reformës në drejtësi, unë shoh pak a shumë një qasje prej Robespierre, le të themi, të kryeministrit në raport me disa koncepte si e drejta, ndershmëria, korrupsioni, antikorrupsioni, të cilat ai po i përdor çdo ditë në ligjërimin e tij politik, duke identifikuar veten me këto koncepte dhe duke projektuar një faj hipotetik tek aleatët e tij, tek opozita, tek gjithë pjesa tjetër. Edhe kjo për mua për disa arsye, sepse mendoj që kryeministri të reforma i shërben ose alibi, ose i kapje. Nëse ben e do ta ketë sipas mënyrës tij, që do të thotë një drejtësi sipas kryeministrit ku të ketë shumicën e autoritetit me sistemin gjyqësor, ose si alibi nëse dështon për t'i dhënë atij një kauzë elektorale, nëse për të dalë para shqiptarëve për të thënë që nuk më lejuan të paraqitem para jush me kauzën e drejtësisë, me një frym gati jakobine, do të thoja. Nuk e di pse sot i kam të dashur termat e revolucionit francez, megjithëse nuk jam revolucionar. Jo, se kam një skeq, po kështu e mendoj. Dhe i duhet si alibi sepse mendoj që ka dështuar në qeverisje. Kryeministri është kryeministër, është de facto, de jure i tillë, de facto nuk di çfarë qeverisë, sepse vendi është në ullkryq, maskat kanë shpërthyer rrugëve nga Vlora në Lezhë, nga Shkodra në Sarandë. Ekonomia është ajo që ne e dim që shkon gjithë më tepër në një lloj regresi, kështu që është interesuar që ta mbyll, le të themi, gjykimin mbi punën e tij dhe të hap një gjykim mbi drejtësinë. Por reforma ka një aspekt tjetër që është reforma si domosdoshmëri, sepse vërtet vendi ka nevojë për një reformë. Dhe ka nevojë për një reformë të thellë. Jo, absolutisht duhet një reformë dhe jam pak a shumë dakord me atë që tha Lela që duhet një reformë që të jetë në frymin e konsensusit, por jo një konsensus ku aktorët e bashkohen në ultësi, për të ngrihen lart. Dhe kjo është problemi i klasës politike shqiptare. A ngrihet lart? Aktorët të ulen, të ngrihen se konsensus kishim edhe në 2008-ën. Ja, këtë po duhet të duhet ta hapim pak të diskutimin e konsensusit. Dhe na ka prodhuar këtë kushtetut që duam ta ndryshojmë. Të ulesh poshtë do prekësh tokën. Nëse ngritesh lart, ke mundësi të fantazosh, të mendosh që mund të kapësh me të mirën. Kjo klasë politike do ngrihet lart. Kjo është çështje, kjo është dilema e madhe. Por ka një palë të tretë që është faktori ndërkombëtar, që janë amerikanët dhe Bashkimi Evropian. Shpresoj që le të themi monitorimi i tyre të jetë i vazhdueshëm dhe të jetë mbi gjitha palët njësoj, jo thjesht mbi opozitën ose mbi LSI-n, por mbi kryeministrin. Nëse ka çeduar në disa gjëra opozita dhe pak a shumë kam dëgjuar shefin e opozitës të thotë që as më pak as më shumë për Komisionin e Venecës, kam dëgjuar edhe të tjerë që e pranojnë Venecën, kjo është një arritje në një farë mënyrë. Të gjitha palët e kanë pranuar Venecën. Ambasadori Ludu ta ushtrojë edhe mbi kryeministrin, pra që të jap kryeministrit mundësinë të bëhet konsensual, edhe të japë një produkt përbashkët që të qëndrojë kohës. Po, Basha. Okej, do të thënë se ne pjesën më të madhe kur i themi diskutime dhe i bëjmë analizat tona, mbështetemi shumë tek ajo çka do thotë komuniteti ndërkombëtar apo ambasadorët që janë në Shqipëri. Në fundit unë nuk më mbaj mend që nga koha që kam në gazetari që ndërkombëtarët kanë hyrë për të zgjidhur çështja dhe këto çështje janë zgjidhur me një të rënd lapsit, ëh. Domethënë duhet ta kuptojmë këtë që edhe ambasadorët sa do të hyjnë më duket më shumë që hyjnë dalin, s'marrin vesh ndonjë gjë nga Shqipëria, ikin më të trazuar kthehen me dashurinë për mikpritjen e shqiptarëve, po. Ka marrë pjesë, që këtu reforma jemi autor në këtë reformë. Pra ka pranuar në drejtësi duhet bërë. Ka pranuar gjithashtu që është vullneti shpizbarë për bërë një reformë në drejtësi. Të dëgjovan, pa diskutim, nuk pra është një angazhim sui generis, nuk është një angazhim le të themi i rutinës diplomatike në Shqipëri. Ambasadori është aty dhe do japi mesazhet. Dhe është shumë mirë që e bën, se ndryshe nuk do kishte që cikles e jonë politike.
pa atë ambasador. Basha, dhe nuk janë mesazhe personale të ambasadorit. Dhe nuk janë mesazhe janë personale mesazhe të presidentit amerikan që e përfaqëson. Janë të departamentit të shtetit, janë të presidentit e tjerë. Problemi është që po nuk patëm vullnetin të besimit tek këta aktor politik që kanë marrë përsipër ta bëjnë reformën, nuk ka që bën dërman as ambasadori Lu dhe as zonja Vlautin. Kësaj gjëje, nëse këta nuk bien dakord dhe të ulen palët. Kjo është çështja që ne duhet ta kuptojmë. Se ndonjëherë ne kërkojmë zgjedhjen të ndërkombëtarët. Ajo që mua më bën dyshoj, okay, ne kemi një klasë politike që kuotohet kjo që është, kemi një sistem gjyqësor, të cili në bazë të kuotimeve të perceptimit të korrupsionit është shumë i korruptuar. Kemi dhe klasën politike që është po në bazë perceptimit të publikut shumë e korruptuar. Gjykimi jonë, a ja vlen kjo klasë politike shumë e korruptuar të bëj reformën në drejtësi, në sistemin e drejtësisë, që dhe drejtësia është shumë e korruptuar? Tu, unë kam shumë dilema. A pastrojt kjo klasë politike me zgjedhje? Ju bëni disa pyetje të tipit që... Dhe kjo është çështja tani. Ju e vati sërish një zgjedhje sot. Për këtë do votosh? Për këtë klasë besoj se. Tjerë s'ka ndalë ende përveç aktorëve të rinj që mund ndalen. Një popull ka ato qeveri atëre që i takon, por megjithatë, pjesa më e madhe e mesazheve që na vijnë nga ndërkombëtarët janë për pastrimin e klasës politike. Ne jemi qytetarët, mënyra se si funksionojnë partitë politike, si funksionon shoqëria civile, inekzistente, si funksionon media, e kapur, apo jo? Ne që jemi njerëzit që duhet të influencojmë opinionin publik, ne nuk kemi forca, argumenta, nuk kemi ndonjëherë as arsye, ta themi, për të bërë atë që duhet bërë për pastrimin e shoqërisë. Mesazhet nisin dhe bitisen nga mesazhet të rëndësishme në ca pamflete, kush do shkruaj kundër kujt, pse ja futi ai atij, pa arritur të elbi zgjidhja e problemit. Anila, normale do ishte që në këtë proces kishte qenë brenda presidenti i Republikës më shumë se sa ambasadorët. Mirë, po është vullneti i presidenti është vetë shmangur nga kjo proces. Absolutisht, kjo nuk është e vërtetë. Unë nuk jam këtu avokati i presidentit, se s'kam për qëllim të mbroj presidentin, por di që presidenti ka thyrë një tryezë para një viti dhe presidenti mbi gjitha është një figurë mjaft e respektuar në Shqipëri, i papërfolur për afera korruptive si një pjesë e rëndësishme e klasës politike. Ai mund ta luajë më së miri këtë rol dhe ka kredibilitet edhe tek ambasadorët në Shqipëri. Por është vullneti i kryeministrit pikërisht pra vullneti e ka opozita dhe LSI-ja pranuan një tavolinë të propozuar nga presidenti në frymën e Komisionit të Venecias, e refuzoi kryeministri. Pra sepse nuk donte që ai të ishte faktor në këtë debat. Dhe do që këtë rol t'ja jap ambasadorëve, duke humbur pak pjesë nga sovraniteti i vendimmarrjes në Shqipëri. Reforma e re që duan bëjnë drejtësi e zbeh presidenti. Reforma e re e drejtësi është totalisht politike. I jep fuqi parlamentit, parlamenti është politik. Tani ne për një të keq që kemi, dim që gjykata është e korruptuar, ta bëjmë akoma më keq dhe revolucionet në botë, nga situata e keqe kanë zhvilluar, por kanë sjellë një të keqe më të madhe se ajo që ka qenë. Unë mendoj që ligjet nuk janë aq keq, por është vullneti politik i tillë. Kemi një politik më të keqe. Do thotë kjo reformë është shumë politike. Reforma në drejtësi, nëse ke 9 antar të KLD-s që zgjidhen nga konferenca gjyqtarëve, që është një gjë demokratike, pra zgjidhen nga profesionistët vet, do shtohet një pjesë e madhe do zgjedhë parlamenti. Do zbejë presidentin, pra politika i shkon i afrohet gjykatës, e cila është garant në gjithë botën, pra është arbitri që ruan demokracinë. Pra është koncepti i shtetit drejtës, që bazohet në gjykata. Në moment që politika futet më thellë dhe parlamenti ka akses më të madh në zgjedhjen e antarëve të Këshillit të Drejtësisë, kjo është politike. Dhe kjo është më e rrezikshme se sa vetë Lela kapi diçka në fillim. Mbaroj një mendim të shkurtër. Tha që ndihen andenge kërcitje dhe kërcenime dhe një reformë e thellë nuk mund të nisë, duhet nisë një principe, jo mbi kërcenime. Keni për të parë ju çfarë do të ndodhë kur të bëhet reforma, është pak a shumë refreni që këndohet në politikën shqiptare. Është pak a shumë ajo refreni që majoranca përsërit si kërcënim ndaj opozitës, veç shefi i majorancës si kërcënim ndaj opozitës dhe ndaj liderëve të saj. Do t'ja u tregojmë ne. Vetëm të bëhet reforma, pa do të shikoni. Një reformë nuk mund të bëhet mbi kërcënime. Nëse parlamenti ka pasur 3. Një reformë mund të bëhet mbi principe dhe pastaj kur të bëhet dhe të bashkëndahet kanë gjithë, le t'i gjykojë gjithë secilin sipas virtytet dhe vesit që ka, mendoj unë. Ndërsa ky është një handicap me cilin ajo ka filluar mbrapsht. Disa element teknik për të kuptuar reformën. Nëse parlamenti sot ka 3, me reformë do ketë 5 antar, po do i vendosë parlamenti. Shmang dhe presidentin dhe hyn politika rrit gradën e influencës në gjyqësor. Kjo është negative. Dhe kjo ka një element të gjithë bien dakord që gjykata është e korruptuar.
por do të lejmë politikën që të ketë më akses në gjykatë, e demokraci gjykata kontrollon. Në moment që zbehet dhe qeverit kanë treguar, sidomos kryeministri ka treguar që ka bërë hapa antikushtetues. Në moment që ai ka një pjesë madhe, mund të bledhë disa gjyqtar, kush e frenon? Mund të godasi këdo. Po jo, shiko, reforma na thot sa do jenë mekanizmat që do shtohen mekanizmat e vendimmarrjes, por nuk na thot disa gjëra themelore në fakt. Nuk na thot si do luftohet korrupsioni, për cilën mendohet që bëhet reforma. Nuk ka asnjë pasazh askund që të na shpjegojë. Ka një strukturë posaçme për luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ke një prokurorit posaçme për luftën kundër korrupsionit dhe zyrtarë të lartë. Me cilë do ta luftoj? Ku do i marr prokurorët? Ndërkohë që ai po i hell Nëse poshtë paragjykohet pa u vendosur ende, por nuk mund të paragjykohet në këtë fazë reforma. Reforma është ende në embrion. Nuk tregon se si kjo reformë do jap drejtësi të drejtë, nuk tregon nuk i di. Ju i dini emra? Nuk i di emra. Marroj mendimin pastaj mbej pyetjen. Nuk na tregon se si do shkurtohen proceset që zgjasin me vite në Shqipëri. Do të thënë si modernizohet sistemi i drejtësisë ose si bëhet me demokratik dhe me drejt. Kto përgjigje reforma nuk i jep. Po si bëhet me i drejt? Unë nuk e di, nuk jam jurist, unë jam pedagog letërsie. Jo, në qoftë se por ama Komisioni i Venecias. Perceptimin si qytetar nuk ma jep këtë. Nuk më thotë që kjo reformë do më vi përballë një gjykatës me të ndershëm, nuk më thotë që do marr drejtësi më shpejt, nuk do thotë që do marr drejtësi më të ndershme. Kam lexuar nuk ka mundësi. Por nuk interpretoj dot si jurist. Komisioni i Venecias nuk e kupton dot realitetin politikës shqiptare, sepse në momentin e Komisionin e Venecias. Jo, nuk ka akuzë, po them pse nuk funksionon, sepse në moment që në reformë politika shton dozën. Pra, shton fuqinë ndaj gjyqësorit, ja ta mbaroj. E prezencës vet, po. Dihet që në Shqipëri politika është e korruptuar. Këtë dënoi gjykata. Ata Hallexhiti dënon dhe sot, s'është problem fare. Pra, kjo. Po këtë dënon. Pra, ata janë politik. Do thotë reforma rrit influencën në gjykatë. Pra, e merr gjyqësori, merr kushtetuesën. Këtë dënoi. Ata janë punëdhënësit e shumë gjykatë. E ruajnë gjykatën. Ela. Ku është dilema e madhe? Një pjesë për të vazhduar atë që thotë Tamari, këshilli një lloj sepse ka ajo që më shqetëson mua është krijimi një superstrukture në këtë drejtësinë e re që po don të bëhet, dhe kjo superstrukturë nga një herë edhe me struktura që i mbi vendosen njëra tjetrës dhe një prej këtyre këmbëve të kësaj po themi strukture emërohet që janë të huaj që vinë për të kryer monitorimin, nuk e di emrin e saktë të institucionit, këshilli diçka për këshilli i emrimeve, ka dorë ato caktohen nga kryeministri dhe kjo shkon tek ajo që pushteti politik i ka ende duar tek pushteti. Dhe shqetësimi im është ky. Sistemi i ri që po don të krijohet nga këto palë politike të investuara, qoftë edhe nga të huajt, a e ruan parimin amerikan të checks and balances, domethënë a i ndan dhe a i lejojnë institucionet që ta kontrollojnë njëra tjetrën, po të kenë pavarësi nga njëra, pra të mos pushteti politik, ekzekutiv, në këtë rast kryeministri, të mos mundet ta kontrolloj pushtetin gjyqësor. Dhe herë duket se kjo ndodh, edhe ky këshilli i emërimeve është diçka e tillë. Unë e di se cila mund të jetë. Është misioni ndërkombëtar i monitorimit, atë emëron. Unë e di se cila mund të jetë për ligje që ata janë të huaj e njërin tjetrën. Prap nuk pastaj tek këta të huajt që vinë dhe monitorojnë monitoruesit e monitoruesve të monitoruesve, më duket sikur këtu zari sikur humbet në gjithë gjatë monitorimit. Dhe kjo në vend që ta përshpejtoj. Venecias është që ka shumë institucione që bëjnë këtë check and balance dhe e komplikojnë edhe më shumë sistemin. Sipas rekomandimit paraprak që erdhi paktën, sipas opinionit. Pra nuk është se mungon check and balance. Dhe rreziku nuk ishte ndikimi vetëm i politikës, që e kishin si merak që mund të minoj drejtësinë sepse mund të ketë ndikim të drejtë për drejtë. Por edhe korporatizmi ishte një shqetësim i vërejtjeve të Komisionit të Venecias, por ky është shqetësimi imi, kjo superstruktura tani kush kontrollon kë dhe sa dhe në instancë të fundit politika, pushteti ekzekutiv ka të drejtë të hedhë firmën, mua më duket se kjo është kontrolli i drejtë për drejtë, nuk është e kundërta, siç do duhej të hiqte. Dhe kjo mua më duket shqetësuese. Unë kam gjetur sipas meje një gjë që është me rëndësi se po diskutonim që parë për ndërhyrjen trysnit ndërkombëtare dhe posaçërisht amerikanëve. Mua në fakt më volit dhe më intereson si qytetar i këtij vendi ajo që për herë të parë ndërkombëtarët e kanë kaluar atë shqetësimin e përhershëm në qasjen ndaj Shqipërisë që ishte prirja drejt stabilitetit. Të ketë stabilitet, po kujt i bie në mend a ka demokraci. Kam përshtypjen që kjo
interesimi për një pushtet gjyqësor sa do mund të jetë në rastin shqiptar i pavarur është një lloj interesimi ndërkombëtarëve për demokracinë, për balancet e pushteteve që lidhet sigurisht edhe me atë. Kjo reforma e drejtësisë lidhet edhe me një nga kushtet e hapjes së negociatave të antarësimit. Është edhe dera që na është vënë përpara që nuk hapet nëse nuk bëhet reforma. Duket sikur po shkojmë të paktën teorikisht drejt një demokracie të re, të kërcënuar sigurisht nga pushteti politik. Si përherë. Mirë, më duhet shkojnë publicitet, po hape shumë me këtë të fundit që the hape shumë detajet të tjera. Ka dhe nga ato opinione dhe mendime që thonë që po shkojmë drejt një republike të tretë, sidomos për faktin se po bëhet një ndryshim rrënjësor në kushtetut, por mund të ndërtohet dhe një sistem krejt i ri në Shqipëri. A do të ndodhë kështu dhe rruga se si do shkojt atje? Pas reklama, rikthehemi. Reforma në drejtësi është kthyer sërish në pikën e fillimit. Drafti hartuar nga ekspertët e kontraktuar nga Komisioni i Posaçëm Parlamentar për Reformën në Drejtësi mori një opinion paraprak nga Komisioni i Venecias, bashkë me 138 rekomandimet e saj. Pas reflektimit të rekomandimeve, puna e ekspertëve përfundoi duke ia lënë vendin tryezës politike, e cila kësaj radhe kishte shansin për të nisur një variant përfundimtar të përbashkët në Komisionin e Venecias për shqyrtim. Tryeza politike që pritej të sillte edhe një lloj konsensusi mes palëve, zgjati vetëm një pasdite, dhe palët u ndanë sërish jo me një dokument të përbashkët. Për të shmangur bllokimin që mund të sillte mungesa të konsensusit, ndërkombëtarët futën në përdorim një fjalë të re, gjithëpërfshirje sa më e gjerë e mundshme. Por as kjo gjetje nuk e shpëtoi dot dërgimin e draftit të ekspertëve dhe dy opinionet të tjera të PD-s dhe të aleatit qeverisë së LSI. Votimi me 3/5 i rreth 30 anëtarëve të strukturave të reja të gjyqësorit ishte i panegociueshëm si për shumicën socialiste, ashtu dhe për opozitën. Si pasoj, njësoj si 3 muaj më parë, Komisioni të Venecias përveç draftit përfundimtar që i do i dërgohet nga Komisioni Parlamentar, do i shkojë një draft nga opozita. Megjithse diskrete në qëndrimin e saj, edhe Lëvizja Socialiste për Integrim kishte rezervat e saj për këtë draft, që duhet të ishte minimalist sipas saj dhe duhet përfshinte pak më shumë edhe rolin e ministrit të drejtësisë. LSI gjithashtu do dërgojë disa amendamente të saj në Venecia. Kjo skemë reformës në drejtësi ka ndikuar dhe te klima politike në vend, ku përveç mosdakordësisë së opozitës me mazhorancën, më shumë zhurmë ka bërë mosdakordësia mes vetë mazhorancës. Takimet kokë më kokë Rama Meta janë bërë të shpeshta, të shoqëruara me tensione ditën dhe natën. Burimet të tunajti ilvatare bëjnë me dijet e Partisë Kryesore Politike në pranit ambasadorëve të përfshirë me reformën. Janë angazhuar në një qendrim të shprehur me shkrim se do të njohin rekomandimet që do të vinë nga Komisioni i Venecias, që priten të bërrijë në muajin mars. Deri atëherë, të gjithë skenaret e mundshëm janë në diskutim. Zgjedhjet parakohshme. Viti 2016 është vit i intensifikimit të aksionit ton politik për largimin e qeverisë dhe krijimin e qeverie teknike që do të përgatisë zgjedhjet e reja politike. Dhe referendum popullor. Rekomandimet dhe sugjerimet e Komisionit të Venecias janë të qartë për gjithë ata që janë profesionistë dhe që janë të pa-anshëm. Natyrisht, për gjithë ata që duan të luajnë, absolutisht ne këto sugjerime do t'ja japim publikut, do t'ja japim qytetarëve, në mënyrë që në fund fare ata të gjykojnë me mendje të kthjellët. Qeveri teknike që do të përgatisë zgjedhjet e reja politike, tha sot kryetari i PD-s, Lela. Po unë mendoj që fjala kyç është qeveria teknike, jo zgjedhjet në të gjitha rastet janë politike, se nuk ka zgjedhje apolitike. Ti ndoshta po mund pyetja jote ka të bëjë me atë që se nuk janë zgjedhjet parakohshme apo jo. Unë kam përshtypjen që është vetëm një perifrazim tjetër i zgjedhjeve parlamentare. Për teksa mos lexojmë ndoshta më shumë nga çka. Po qeveri teknike përse dhe si? Qeveri teknike për të pasur garancitë e zgjedhjeve të ndershme dhe të pavjedhura, besoj, për këtë. Si që është bashkë? Qeveri teknike do të thotë një qeveri ku marrin pjesë të gjitha palët për të siguruar një proces tranzitor deri në zgjedhje. Pra, garantët e zgjedhjeve të jetë një qeveri gjithëpërfshirëse që të mos duke patur frikën e zgjedhjeve dhe duke kujtuar fushatën e gjatë të dekriminalizimit të ndërmarrë nga opozita me të drejtë, që këta element ende të mbetur në për hallkat dhe hullit e sistemit të mos ndikojnë në rezultatin e zgjedhjeve. Kjo më duket
Jo, vetëm se me këtë shqetësim bie që gjithmonë t'i bënin zgjedhje qeveri teknike në këtë vend. Jo, po, shikoj, jemi në një gjendje, po kërkohet të krijohet një gjendje tabula rasa, domethënë nga spari, nga hera e parë, nga fillimi, për arsye që ne i dim. 10% më shumë e grupit parlamentar të Partisë Socialiste janë të inkriminuar në një mënyrë në një tjetër. Tani në këto kushte duhet... Ku janë ta që i dini, vërtet, se duhet i din... Po kanë dalë i këtë dyrëve të gjykatave, Ylva tani mos më pyet mua tani, do emra dhe ti nga unë, që a jam trim as jam. Jo, se kam për trimërin tënde, jo. Ata që janë në dyrë të gjykatave, janë këta njerëz. Po një 7-8 kanë dalë, tani ne po flasim për ata që kanë dalë, dhe publiku e di se kushdo që është në dyrë të gjykata, është në këtë hall. Dhe sigurisht me vullnetin dhe zgjedhjen e vet. Kështu që është një realitet që është, nuk është saim as i opozitës dhe as i atyre komentatorëve që thonë që ata janë. Cogito ergo sum. Basha dhe pësete e, po e shifte me dyshim. Unë besoj se nuk janë më 19, se na kanë mbetur dhe ne si zhargon, na është fiksuar kjo shifra 19 edhe janë një-dy. Edhe një po tjetë alarmante është. Edhe një është shumë alarmante, po këta që janë dyrëve gjykatave patjetër që janë zvendësuar dhe ky e kemi thënë, e kemi diskutuar, e kemi stërthën, nuk është parlamenti më i mirë i gjitha korave që duhet krenohet Shqipëria. Se për këtë qeverisë teknike... Zoti Basha tha, do t'jetë viti intensifikimit për një qeveri teknike, jo viti zgjedhjeve. Unë nuk e... Do më thënë, do t'a kuptoja një qeveri teknike, se edhe Basha, jemi këtu ku jemi se s'kemi një opozit për para. Do më thënë, nuk kemi realisht opozit për para. Kjo majorancë nuk ka opozit për para. Një qeveri teknike mund të kuptojmë vitin 1997, vëndi kishte rëmë pre bandeve, njerëzit kishin marrë armët, duhe një konsensus politik, duheshin 2 forcat PD, PS-nat ka dhe gjithë spektri politik të binin dakord, të binin regullin bas misioneve peqerues, apo jo, kushdo i kujton nga qytetarët shqiptarë, se çfarë ka ndodhur në vitin 1997. Një qeveri teknike sot. Ka një logjik. Në një vend do ta mbarojmë dhe, okej, do i sqarojmë logjikën. Në një vend antar të NATO-s, gati të shkojmë në Bashkimin Evropian, me iden se do na viden zgjedhjet, kur të paktën do më thëmë proceset e fundit zgjedhore kanë qenë... Zgjedhjet viden, nuk është... Mirë, jo, me iden se do... Këto të fundit të certifikoj si vjedhur OSBE, që t'jemi brenda. Kishin paregullësit e tyre jo të vjedhura, po gjithësi... Edhe në NATO, po prap viden. Vjedhja është e ëmbël të zgjedhjet, po... Mund të vide gjithandej, se ne duam... Basha, po thuan që nuk ka terren për qeveri teknike. Kur jemi nxjerrë nxim të gjitha gjërat, jo pra jo. Ka ca gjëra që janë mirë, ka ca gjëra që s'kan ecur keq. Tashti, tek qeveria teknike nuk gjej asnjë bazë, sepse duhet një qeveri teknike për të përgatitur zgjedhjet. Unë isha e para që thash këtu në panel, zgjedhje. Sepse forcat politike po e kërkojnë në një mënyrë ose një tjetër këtë. Po e kërkojnë mbi tavolin apo nën tavolin. Fundit dhe referendumi i shtruar si opsion është një lloj prove se si do jenë zgjedhjet. Se po doja kërkonte zgjedhje që pas vitit 2013, po ja u bën zgjedhjet në 2015 dhe pa aq vota siç ishte minus pra si opozici koncept për ta çuar vendin në zgjedhje, sepse do opozita pa një ide të qartë se për çfarë duhen zgjedhjet, nuk më duket zgjedhje. Se vazhdojmë me bëjmë si debat, po. Mendoj që ka një logjik kërkesa, sepse ju përdoret me drejt atë që ka thënë kryeministri dhe të tjerë aktorë politikës fjalën referendum. Ky referendum, nëse palët dalë në referendum, do jetë një referendum teknik, si do bëhet fushata për referendumin me tema teknik, do jetë politik, do jetë politik, në një referendum politik, kryeministri do dalë spari kundër aleatit ti, do dalë kundër opozitës, do jetë një fushatë elektorale. Jo, mirë, mos tym teknikalitete. Jo, referendumi do shkohet mbi një draft që do të miratohet me 2/3 të votave në parlament. Referendumi do jetë një çështje e madhe politike në Shqipëri, nëse shkon në referendum. Ndonë se s'ka mekanizma për të shkuar referendum. Referendum si ishte 94, totalisht politik. Ishte referendumi. Kjo është klim elektorale, që natyrshëm të çon drejt një qeverie teknike për ta kërkuar atë, sepse një koalicion që po e qeverisë Shqipërinë, dhe kjo është për ty në Guinness praktikisht, është një koalicion i prishur si qeverisë.
Nuk merren vesh për asgjë. Kush nuk merret vesh? Dy aleatet kryesorë, Rama Meta. Po e ke parë që s'merren vesh? Ore, pse doni ju analistët? Po sigurisht mirë më duket. Merren vesh zonjë takon 2 herë në ditë se kanë kontradikta pafund. E merr diçka Tirana, e diçka Shqipëria. Për të zgjidhur çështjen e reformës koalicioni nuk po e mohon që ka kontradikta. Shiko Lela, nëse do merren vesh, do jeti pazar garantisë, do jetë shumë e thjeshtë. Unë do vë njerëzit e miti do vesh tut. Do hecin sa njerëz, do vënë sa njerëz. Kjo është reformë vdekur pastaj. Atëre këtu jemi, këtu dolëm te thelbi. Pra ne nuk jemi të interesuar për reformën, bravo. Ilir Meta me instiktin e mbijetesës. Për njerëzit apo jo? Me instiktin e mbijetesës e ka bërë klimën tre polare dhe mendoj i ka dhënë me hapësirë demokratike debatit. A do i rri deri në fund kësaj klime? A do mbaj deri në fund këto parimet që me cilët ka dalë përballë publikut? Mbetet për tu parë. Ai do i paguaj kosën, qoftë qendresës, qoftë tërheqjes, jo ne të katër që jemi këtu, sigurisht. Unë kam këtu, te koncepti i ekspertëve që kanë marrë. Presim, Anila, demokratike në lëvizjet e Ilir Metës duhet presim. I ka dhënë hapësirë, ka bërë tre pikërisht deri në fund. Apo është ai paguan kostën sotri, qoftë qendresës, qoftë tërheqjes, ja paguan ai kostën. Ne kemi por kjo nuk është Republikë Ekspertësh, është e vërtetë. Saktë ai ministri i LSI-s. Kjo është mbi gjitha politika është në bazën e demokracisë. Pastaj vjen ekspertiza. Kjo është Republikë Ekspertësh, që vendosin ekspertët. Nuk vendosin kurrë ekspertët për një reformë kaq të madhe për ndryshim kushtetues. E vendos politika, një politikë e cila është votuar nga populli shqiptar. Në momentin që politika merr vendimin, thirret ekspertiza. Nuk mundet ekspertiza të imponohet politikës në asnjë vend demokratik të botës. Nuk ndodh kjo. Kjo është thjesht tautologji dhe mashtrim. Koalicioni është për mua koalicioni që në fillim ka qenë një koalicion pazari, i bërë një vilat e Gjerit Larzit. Koalicioni është totalisht inefektiv, kjo duket, qeveria vetë është inefektive me premtimet e saj, kishte një premtim sepse qeveritë në gjithë botën gjykohen në bazë premtimeve. Punësimi, shëndetësia, e shumë gjëra të tjera të mrekullueshme që kanë dështuar totalisht. Pra është një qeveri mediatike. Reklama, lyrjet, pra një qeveri nëse mund ta quajmë në këtë term, bojaxhish, është një pjesë e koalicionit e cila nuk ka më interesa të përbashkëta me qeverinë, dhe në reformën drejtësi ishte ministri i drejtësisë që tha ne nuk jemi dakord po erdhi opozita. Pra tregoi një çarje sepse koalicioni është një trup i vetëm. Dhe jo vetëm kjo, por ka qenë disa çarje të tjera. Tregoi një vullnet për gjithë përfshirje. Mirë. Vullneti i tij ishte absolutisht një gjë e bukur, pra e ka bërë më demokratike se shtazotria, por tregon që është inefektiv, është inekzistent, nuk funksionon si koalicion. Ka çarje. Krizë ekonomike ka, probleme ka, kështu që një qeveri teknike do jap një siguri më të tejshme. Dhe si? Po e jep sepse ku do i gjej qeveria teknike lekët, meqense ne këtu jemi njerëz. Domethënë këtu ka varfëri, buxheti i shtetit, domethënë si do i gjej qeveria teknike lekët? Shiko, po të kishte pyetur. Jo, mo lek s'do gjej qeveria teknike. Qeveria teknike mund të bëjë, mund të krijojë konsensus nevojshëm për të bërë një reformë ndoshta më të mirë në drejtësi, mund ta çojë vendin në zgjedhje për të bërë një parë zgjedhje pa kontestuara. Se doni që Shqipëri vit pas viti, po duam në Shqipëri, duam në Shqipëri konsensus sepse shefat ekzekutivit në Shqipëri tregojnë për masa totalitare në vendimmarrje, bën arrogant. Atëherë, pjesën e disa reformave apo quajeni si doni. 25 vjet keni demokraci. Mirë. Pjesën e disa gjërave, ndryshime dhe kriza sepse është ky vullnet për dominuar. Disa reformave apo quajeni si doni, masave, nuk mund t'ja. Për shembull. Mirë pra, po ju s'mund ta mohoni që kjo qeveri të paktën filloi të vinte rregull për mbledhjen e parave të debitorëve të reformën në arsim, formalizimin e ekonomisë, anti-informalizimin. Bëj një koment për të reformat me që ti përmendën e rresht. S'mund të mohoni që është vendosur rregulli mbi territor. Rregulli territor maskat nga Vlora në Milot për ditë. Territor do të thotë janë hequr ndërtimet pa leje, të vjen shumë mirë dhe kënaqesh dhe ti, nëse do të jepësh makinës dhe do të shohësh liçenin e Pogradecit, se shek nuk e më kioska. Ashtu sikurse më vjen shumë keq që biznesi ndërtimit sot po vuan për shkak të kësaj reforme, sepse nuk jepën leje. Që humben vendet e punës nga këto kioska ku han bukë. Faktin që kjo policia e shtetit është duke kryer aksionet një pas njëshme në të gjitha drejtimet. Okej, ka krim, nuk është e justifikueshme. Policia duhet të gjejë. Jo, unë po marr analizë. Unë mora dhe këtë dhe atë, nuk jam zëdhënëse se sekretari, se po. Ju nuk mund të mohoni, jo zonjë. Zënjush, më falë. Nuk mund mohoni, fakti se mua më pëlqen që këtu diçka për ilaçet e rimbursueshme është bërë, po sulmohet Ilir Beqaj pa dyshim për ditë. Ka fakte prova. Pse mos marrim anën tjetër që kjo mund të jetë nga gjithë klanet, të cilët ju janë prishur kontratat e ilaçeve të rimbursueshme apo jo, që gjenden keq, se janë prishur lekët, i kanë lekët. Dhe kjo po vetëm shoh atë liçenin, pamë liçenin. Ju nuk mund mohoni që këtu është bërë një reformë për ligjin për arsimin e lartë, por
Okej, specialistët si puna e reformës në drejtësi kanë futur hundët më shumë se ç'duhet dhe ndoshta nuk kanë bërë atë që duhet. Por që këtu janë bërë reformat. Jo pra jo, se këtu janë bërë reforma, janë bërë. Tash jo tani shumë gjëra sa s'kan lënë kohë që debatojnë se i harrojnë. Mirë është tash ne të themi qeveri teknike, a thosë s'është bërë asgjë. Jo pra janë bërë gjëra. Problemi është që ka probleme. Jep opinionin për reformat së pari. Reforma e parë është reforma territoriale. Po. Është një kaos gjithë Shqipëria nga kjo reformë territoriale. Është bërë një mënyrë thjesht vetëm për të marrë një pjesë zgjedhjeve në tavolinë. Sot gjithë kryetarët e bashkive janë kaos, nuk dinë kompetenca, nuk e dominojnë territorin. Thjesht e ka bërë Edi Rama që unë jam reformator i madh dhe bëra një reformë. Reforma e dytë është ligjit për arsimin të lartë që është një klientelizëm i pastër, domethënë një vendosje, një goditje totale universitetit publik shqiptar në favor të universiteteve private. Thjesht godet një aset publik për klientelizëm. Reforma e tretë është kjo reforma e drejtësisë për cilën diskutuam deri tani. Për sa i përket arritjeve, sigurisht do doja që policia e shtetit ketë sukses, ka patur sukseset e veta. Unë mendoj që pjesa më e rëndësishme e policisë është një pjesë me integritet dhe profesionistë në Shqipëri, që ndoshta nuk mbështetet sa duhet nga politika. Ata do jenë nesër. Do ishte mirë të ishin në vazhdimsi jo të heqin nga 70-80 në një ditë siç ka hequr Sajmir Tahiri. Nuk mund të flitet për 3 shefa, 4 shefa. Por shohim tani mediat ndërkombëtare, Rai Uno, Kanale 5, gazetat angleze ku japin një tabloid të Shqipërisë të mërshme. Edhe ti beson atë që kishe shkruar? Nuk e besoj. Duhet ta marrim, por duhet ta marrim në konsiderat. Je duke bërë një gjë duhet ta marrim në konsiderat. Policia e shtetit duhet ta marrë në konsiderat. Sepse ky është imazhi i Shqipërisë që nxihet. Dhe kjo polici duhet ta zbarrë, dhe ky shtet dhe kjo qeveri duhet ta zbarrë të imazh. Mirë pra, Lazarati nuk ka më dronë. Ka lumi Vlorës, ka Dukagjini, ka gjithë Shqipëria. Gjithë Shqipëria është bërë Lazarat, kjo është problemi. Të lutem se devijuam nga debati. Lela për këtë pjesën e shkrimeve? Unë kam hasur në si të shkrimet pozitive, si të shkrimet negative, kam hasur dhe has vazhdimisht dhe nuk e di pse një aprofesionalizëm të medias ndërkombëtare, duke tani po e thot ky, se ky gazetari nga Shqipëria po matet. Po ka kaq inkonsekuenca dhe kaq të pavërteta në to, dhe ca linja spekulative që mua më rrëqinjatimisht dhe më duken idioteske. Qofshin kur ka furça për qeverinë, qofshin kur ka shkrimi i Daily Mirror, që ai gazetari më duket e kishte bërë nga Londra atë shkrimin, Jo, mirë nga Londra, po si nga krevati i shtëpisë vazhdon Shqipëria, është e njëjta prrallë që kemi dëgjuar në kohën e Berishës në 96-95, se Shqipëria që nga baza e terrorizmit islamik dhe prap kjo linjë e re që ngjallet tani. A mund bëj një pyetje, Fred? Spekulime dhe mirime intelektuale dhe investigime. Unë jam dakord pjesërisht me këtë që thotë, domethënë aty ka idiotësi sa dush spekulime. Kemi hashur në kohën e Berishës. Vetëm se dua të di një gjë ndërshmërisht. Me efekt në opinionin evropian ka ky emisioni Jo Nson dhe gazetat që dalin nesër, apo gjithë këto media prestigjioze ndërkombëtare që nxjinin imazhin e Shqipërisë. Kush ka për detyrë ta zbardhë imazh? Do ta mbrojë të imazh të shqiptarëve. Relative është ajo majsa ka efekte edhe reklama që i bën Shqipërisë aty me 8 faqet të The Economist. Kjo është një gjë e turpshme për hesab vet pastaj. Do të them që edhe e keqja edhe e mira në këtë rast është shumë. Jo, se ne dalim nëpër Evropë dhe dim cili është imazhi, lexojmë shtypin botror dhe dim si informohen njerëzit. Jo, ne dalim në Evropë edhe ka qarqe të caktuara që nuk i pëlqen që Shqipëria është në një vit që mund të hap negociatat. Shqipëria duhet të intereson që dalë lidhje me ISIS edhe këtë mos ta mohojmë. Faktorët evropianë për këtë që është kjo strategji. Është detyra e saj. Po, të marr. Mund të bëjmë një analizë, pra ne kemi një koalicion të majtë, kemi një qeveri sociale, e cila ka ardhur në premtime që mund të jetë një sukses prisha ndërtimin pa leje, po nuk është në të rritë e majta botërore. Ajo ka ardhur me disa premtime. Ulljet, që është politike majtë gjithë botën, ulljen e çmimeve, ulljet e energjisë, punësimi. Kjo qeveri ka çmimin, po të them të energjia që është bazike sot, çmimet naftës, mo them më të shtrenjtë dhe në Europë. Ka energjinë shumë të shtrenjtë, ka dhe papunësi të lartë. Në këto kanë qenë shtullat bazë që ka ardhur në qeveri. Ka realizuar në një e këto? Unë nuk di gjë. Qezin që ka bërë reformë të madhe, është një reforma është e këndshme në një pjesë të saj që ka mbledhur pra ka arritur të mbledhë faturën e përfshatra. Krizat e Qezit. Se nuk i ndoqi kjo qeveri. Krizat pra vjedhjet në Qez. Kanë kur i ka çuar në prokurori thot qeveria në fakt. Dhe pra atëherë kjo unë nuk besoj tash si shqiptar që mund të shihet pas kësaj. Nëse ajo ka akuzuar pafundësisht LSI-n, Ilir Metën, ajo është në koalicion me atë. Kështu që është e pabesueshme. Le të bëjmë një analizë një reale për këtë, mase për gjithë Shqipërinë, po dhe për këtë qeveri. Kjo qeveri në premtimet e saj është totalisht e dështuar. Pra premtimet e saj. Nafta në Shqipëri do ishte më e lirë. Keni ndizni ato aparatet e inqizimit,
Dhe ripërsëriteni. Nafta është më e shtrenjtë në Shqipëri. Energjia do ule, energjia elektrike është shtrenjtuar, qoftë dhe me 1 lek. Pra, pamundësia është rritur, që këtu premtimet bazë të një partie të majtë ranë. Pa për të prishur, kryeministri është bëri farmësh me prishje. Po, nuk është më kryetar bashkie. Dhe nuk është më artist. Mirë, se edhe energjia duhet me useru pak, se ishte... Po ja ta sqarojmë. Jo, por nuk është më e shtrenjtë, se ishte 180, ka shkuar 150 për kategoritë caktuara. Kështu mos të hyjmë këtij debatit me shifrave se... Mos flasë për faturat e mia që energjia është pak më e shtrenjtë. E kam shpesh qeverinë në studio dhe më duhet përgatiten për ta, kështu që i di shifrat që thon të paktën. Pastaj, se si është impakti i përgjithshëm, kjo është histori, po sipas pretendimit të majorancës së sërish, më duhet ta hap tu për debat. Ata thon, fakti që ju po flisni tani për reforma, pavarësisht se si interpretoni dhe çfarë efekti kanë pas ato, tregon që qeveria ka bërë reforma. Që s'mund t'ja mohoni këtë. Reformat, ata mund të bëjnë 100 reforma, sa efikase janë, jeta në Shqipëri është më e lirë apo më shtrenjtë? Për ekonominë. Punë ka, kjo intereson votuesit qytetarit. Jo duhet analiza kozmike. Është përmirësuar jeta në Shqipëri? Është çmimi i naftës më i lirë në Shqipëri? Nuk është më i lirë. Këtë premtuan ata. U punësuan 300.000 veta? Kuptoj. Shëndetësi, bë fala, si jo. Reforma si numër apo reforma si cilësi për standardet e jetës njerëzve? Po pikërisht për këtë po them, jo, është abuzim, por kjo ka qenë slogan. Shëndetësi, falas, 1 milion shpulla. Këto do përgjigjen. Sepse nëse hymë në çështje teknike, në procedura, rrëshqasin të gjithë. Kanë bërë ndonjë këto? Që mos bëhemi nihilist. Shumë mirë që i mbledh parat e energjisë elektrike, absolutisht. Gjë shumë mirë, sepse vetë kanë paguar gjithmonë, duhet i paguajnë gjithë. Shumë mirë që Kjo duhet shonte në ulje. E ka hequr kanabësin nga Lazarati. Por është keq kur njerëzit vrasin veten se s'kan të paguajnë energjinë elektrike dhe shteti duhet ta mbrojë dinjitetin e qytetarit, duhet ta gjejë një formulë që shteti të ketë mundësi të paguajë. Është mirë që pasi e ka mbyllur Lazaratin mos të hapet droga në gjithë Shqipërinë dhe të bëhet Shqipëria një kroqevi ndërkombëtare e trafikut të drogës. Shqipëria ka një përmas kartelesh. Rrëmbimet e fundit kanë treguar që unë kam thënë gjithmonë që krimi në Shqipëri është marrë nga rruga dhe është krim profesional, është krim botror. Të rëmbendet ekzekutojnë në moment që prek interesa. Përmendë kartelin më duk se po shikon narkos. Po narkos? Rëmbimi është tipik meksikan, narkos. Megjithatë, të gjitha këto angazhime, kjo majorancë nuk i ka marrë për 4 ditë, i ka marrë për 4 vjet. Po 3 vjet i bëri gati. Erdhi deri në fundit. Po iku dhe aleati koalicionit nuk i bën dot më. Ju keni një parashikim që do ikë aleati? Jo, e thon ata që mund, unë ata e kam dëgjuar. Unë mendoj që do mund. Për reforma do të thuash diçka, Lela? Cilësinë e tyre, impaktin. Cilat janë disa gjëra. Kritika ime e hershme dhe vjetër ka qenë që në fillim planin dhe pastaj aksionin, ndërkohë që më është dukur si kur qeveria ka bërë aksionin në fillim dhe pastaj ka ardhur, ka hartuar një plan. Ky ka qenë defekti sipas meje. Disa ju kujtohet ajo furgonëve, e atyre nxjerrjeve, blerjeve të legëve, budalliqe, pastaj dolën i mohuan, kanë bërë disa budalliqe spektakolare në qeverisje. Çfarë i gjejun për të mos qenë në një listë për t'i thënë ca gjëra? Janë estetike, po t'i themi dhe këto estetike, e duhanit. Unë jam si jo duhan pirës, gëzohem që mund të hysh në një lokal dhe një restorant të Shqipërisë dhe të mos dalësh sikur ke pirë duhan prej 25 vitesh. Një gjë e mirë, estetike është. Reforma në arsim, Gjek Markaj nga pozitat e një djathi që nga i herë bëhet i majt, shkon në të mëngjërt, tha që ishte keqe. Se nuk është e keqe. Janë mbyllur një 4-5 kioska që ne i shihnim, edhe unë dhe Gjek Markaj nuk i shihnim me shumë simpati. Kjo ka qenë pjesë e reformës. Pra themi edhe pjesën e mirë, por edhe pjesën e universitare, një arritje male e universiteti shtetëror sot, po të më pyesësh mua, kam konflikt interesi dhe po e pranoj se unë punoj në universitet tjetër që është privat, por është një nga lopët e fundit socializmit bashkë me televizionin shtetëror, me thënë drejtën për të përdorur një term të Thatcherit, lopë e socializmit ku mielin ca duar, si që nga lopë e socializmit, universiteti kryesor i vendit, ca duar që përtojnë të futën në treg dhe të konkurojnë, dhe këtë ka bërë, pra t'ja themi dhe të mirën dhe të keqen. Tash ti kioska që në hapësh 4-5 vjet i barazon Universitetin Shtetëror të Tiranës. Gjithë elita e këtij vendi është prodhuar, dhe ju jeni produkt i Universitetit të Tiranës më zotëri. Nuk je produkt i Uetit, Ueti me rrogën, por nuk e dal nga Ueti si produkt. Agron, mos vendos fjalë që nuk i thash. Nuk është paralele mes së dyja, po thash që kjo ka qenë pjesë e saj. Kështu që t'ja përmendim dhe të mirën, pastaj thuaj edhe të keqen. Këtë goditje ka keqen e ka thuaja, po thuaj edhe të mirën. Universiteti i Tiranës është me gjitha defektet që ka, aty ka patur dhe ka nevojë për reformë, po jo për këtë reformë militante, është aseti kryesor i dijes në Shqipëri.
që nga viti kur është themeluar sot. Dhe 80% e shqiptarëve ende sot e kësaj dite me gjithë konkurrencën e pandershme që i bëhet kudo, i çojnë fëmijët dhe ja besojnë profesorëve të Universitetit Publik të Tiranës. Gjithë profesorët e Universitetit Publik në të gjithë vendin. Me kuj mori konkurrencë duhet të ketë, agron nuk ka. Po se bini mos e kishte vullnet lobesh në këtë mes. Duhet të ketë paska. Po më ishte vullneti shefit Lelës dhe i tjerëve që ishin më të fuqishëm. Po Lelës edhe e bastardone. Jo, e mori ai në telefon dhe ai tha kështu dhe ky e bëri kështu. Anila, e vërteta është bastardi në Shqipëri. Ky është problemi. Nuk ju besoj. E vërteta është bastardi në Shqipëri. Stafi pedagogjik në Shqipëri. Jo. Stafi ka rragu, ka bërë një peticion profesor, doktor me firma, protesta gjitha. Por nuk kishte vullnet. Nuk kishte vullnet për t'i marrë parasysh. Ju doni të ngrini zërin, ju si profesor, doni të ngrini zërin duke ulëritur, nuk ke të drejtë se ulëret. Ke të drejtë kur ke argumenta. Jo pra ti s'më le të flas, unë po them. Do ma lini ta moderoj unë edhe mos u zini me një tjetër. Unë po them, gjithë stafi pedagogjik i Universitetit të Tiranës, unë s'jap mësim as tek privati as shtetërori. Por them, si ka mundësi gjithë ta pedagog nuk arritën dot të bindin një ministre nuk kemi revolucionar më Anila, s'kemi revolucionar. Nuk ka lidhje, ti nuk do dalësh në demonstrat. Ne kemi bërë gjitha. Argumentim shkencor, argumentim akademik. Argumentin. Kemi dalë me qindra pedagogë bashku, por nuk do të dëgjon domosdoshmë. Ti duhet t'i japje dyert e universitetit e të bëje kolokvium me gazetarët, me studentët, me njerëzit. Me gjitha kemi bërë dhe vazhdojmë të betejsat e kësaj dite. Gjekmarka, e para kjo u cilësua si reformë djathtë dhe po habitem që po e kundërshton. Nuk është fare reformë, kjo është një reformë klienteliste se djathtës së majtë, s'ka lidhje fare me djathtën e majtën. Pse akuzon vetëm kryeministrin? Po opozitën ku e kishe gjatë reformës? Opozita ka fut kokën si struci në rerë gjatë reformës. Edhe thjesht opozita në këtë rast ajo ka qenë pjesë e një heshtje tarafore, do të thojmë. Një nga diparët e kryeministit është që nuk bindet kollaj, e dim të. Dhe po ta provonte zotëria me gjithë profesorët, nuk do e binin kollaj kryeministit. Janë shumë stafi pedagogjik i Universitetit të Tiranës është shumë i madh. Nuk flasë për një dy kokra. Kanë dalë me dhjetra, kanë bërë peticion 232 profesorë mëjti. Nuk po them më ta bëjnë në Francë, po ta bëjnë në New York 230 profesorë, tundet Amerika, po këtu s'do t'ja di se s'ka raport me dijen, nuk ka respekt për dijen në universitetin. I duhen militantë dhe kriminalët që kanë mbush parlamentin. Ky është problemi. Ka ndodhur kjo edhe sepse këtu profesorët e këto kanë firmosur lista. Ne kemi bërë një listë për dekriminalizimin se ka kriminal në parlament, çdo të dëgjoj profesorët, ai dëgjon zërin e kriminalëve të rrugës. Kjo është çështja. Shumë e thjeshtë. Profesorët nuk i hyn as i dalin fare, si duken asgjë aty. E di, djen keq, po është vërtetë është bastarde. Jo, e di, dëgjova një ditë profesor për Parim Kabon, i cili edhe kur kisha ardhur në takim me ju, e kishte thënë edhe gjën tjetër, ju as vet nuk e keni kuptuar reformën, po bjeni ti bien në një drejtim të caktuar. Nuk dua të janë çështje teknike, janë çështje teknike, nuk dua të komisioni parlamentar, Anila, i kemi çuar disa faqe me një peticion dhe i kemi argumentuar nen për nen ku janë problemet e kësaj. Dhe nuk e ka bërë një dy për ka marrë 230 profesorë. Atëherë, nëse ju si profesor po e mbyll, nuk keni forcën e argumentit, të bindni Komisionin Parlamentar të Arsimit dhe Shkencës që ka deputet PS-s, PD-s e tjerë, për çështjen e reformës tuaj. Komisionet në Shqipëri janë lodra. Komisionet në Shqipëri bindin një njeriu me Anila. Komisionet i bindin një njeriu në Shqipëri. Kjo është histori 25 vjeçare. Komisionet nuk funksionojnë, nuk ka vlerë komisioni në Shqipëri. Tema se kam 1000 argumenta për të thënë që ju nuk i bindni dot. Sepse të gjithë ju keni arsye dhe argumentat tuaja. Çfarë janë thuaj? Cilat janë arsye? Po nuk kam ardhur këtu, nuk jam përgatitur për këtë, se duhet të hapja. Bëjmë emision tjetër se shoh që pas ka interes. E di shumë mirë sepse e kemi raportuar. Nuk e di, ne jemi atje dhe e dim shumë më mirë. Përballemi përditë me këtë. Kujtoni rrugën e Bogadesit dhe që depsohemi të kthehemi në temë. E kam me ty bashkë këtë. E pak serkancë. Jo, është i këndshme dhe është e bukur. Shumë bukur. M'pëlqeu shumë kishte rënë bër, qetëson në rrobë. Është e bukur, po. Publiciteti kthehemi më një për të vazhduar. Çfarë do ndodh me koalicionin qeverisës? Dhe mbi të gjitha, do të kemi reformën apo jo deri në fund vitit? Po diskutojmë vitin politik, vitin e reformës apo të krizës politike? Do të ketë çarit koalicionit, Basha? Do më thënë kjo është si të edhim pallë në këtë moment, por, sinjalet janë dhënë, të cilat, ndoshta edhe nga takimet e fundit që kanë bërë liderët politik, por që kanë qenë intensive. Që kanë qenë shumë intensive, por që kanë qenë më së shumti të fokusuara për çështjen e reformës së drejtësisë, por underground
njerëzit që dalin nga zyrat, apo njerëzit që flasin me njerëzit, pra me të tretët, sigurisht thonë për divergjencat që ekzistojnë mes Ramës dhe Metës dhe për më shumëti për akuzat që janë adresuar tashmë në disa afera që janë përmendur. Të themi aferën QSD-a, apo të themi kush ka qenë njeriu i cili ka sponsorizuar çuarjen e gjiknurit në prokurori, pra ka shumë prapaskina dhe shumë të thënë, por asnjëherë të pranuara nga të dy palët. Padyshim nuk është klima e besimit që të dy zotërinj të Rama dhe Meta erdhën pushtet në vitin 2013. Njerëzit që janë rreth tyre kanë një lloj skepticizmi për mënyrën se si liderët flasin me njëri tjetrin. Para se të mbyllej ky vit, u fol për një periudhë gati 20 ditore a më shumë që Rama dhe Meta nuk komunikonin fare me njëri tjetrin dhe kanë tentuar ndërmjetësit të ulin në tavolinë, kështu që do të thotë që ka një klim të prishur besimi. A është kjo për çështje parimore? A është thjesht për çështje emërimesh njerëzish? A është kjo me prapavijën kush po sulmon kë? Këtë do t'ja lëm kohë, sepse të dy këta njerëz kanë treguar që nuk i mbajnë dot të fshehta vet. Meta është më diskret, po përgjithësi për kryeministrin dalin gjërat. Që do të thotë do merret vesh shumë shpejt loja se kush po sulmon kë. Besoj se dhe ju e keni dëgjuar, do ju pyes dhe kolegët e tjerë në fakt për idenë e koalicionit, po keni dëgjuar që në shkurt, në mars, ka zgjedhje në prill. Pse janë këto deadline? Ka ndonjë lidhje? Sepse dalin si muaj. Të gjithë muajt janë përmendur dhe për mua janë... Shiko, Basha foli për besim dhe mosbesim. Unë them që besimi dhe mosbesimi në politik nuk janë aq të rëndësishëm për partneritetet politike dhe sidomos në rastin shqiptar. Nuk ka rëndësi se sa i besoj njëri tjetrit Rama dhe Meta, apo e duan, nuk e besojnë dhe as nuk e duan njëri tjetrin, megjithatë unë mendoj se ata mendojnë që partneriteti i tyre politik pavarësisht mosmarrëveshjeve është më i rëndësishëm, sepse më të rëndësishme janë përfitimet dhe pushteti vet është më i rëndësishmi i të rëndësishmeve. Dhe në këtë sens unë them që ky partneritet do të ruhet deri në vitin 2017, pavarësisht të zërave dhe zhurmave se ka një qeveri të prishur dhe ftohje të palëve e cila bëhet ngrohje shumë shpejt. Do të ketë lëkundje, do të ketë shkundje, do të ketë mosmarrëveshje, mosbesime, do të vazhdojnë. Unë kam përshtypjen që është bërë një, kur u duk se gjithçka u prish dhe u thye në rastin e reformës në drejtësi, kam përshtypjen që është bërë një pakt mes të dyve dhe do i shohim pakti është lajm, unë mendoj që pakti është lajm i keq. Pakt mes të dyve do të thënë automatikisht edhe po themi një sistem drejtësie që u përket të dyve dhe në të ardhmen që Republikat mos jetë tërësisht e kapur, do të shpresojmë që e vetmja dalje nga kjo kapje do të jetë një prishje eventuale, dhe një dalje, një ngatres mes tyre e kështu me radhë. Por nuk shoh, pavarësisht problemeve, nuk shoh një tërmet të fortë që do i bëj palët, do i bëj ndërtesën e qeverisë të birë, në kuptimin figurativ të fjalës. Mua do më pëlqente të kishte një prishje të koalicionit, sepse këta kanë ardhur një mision të qeverisin dhe nuk po e bëjnë dot. Por shqetësohen më shumë për pazaret e tyre, për interesat e tyre, është një koalicion që ka filluar në një vilë ku hanin gjala dhe koalicion nuk po shef. Është pak legjende apo puna gjala apo nesër? Jo, është si thosh shpreha e liderëve aktual. Një metaforë që nuk e di tash, ata dinë se ç'kan ngrënë, po them që ata thanë këtë gjë, don po e them. Basha e di ç'a kanë ngrënë. Fakti që ishin gjala do të thotë do lëvizin të dy si gjala në koalicion, si e ka. Mund të jetë dhe kjo, po mund të ishin të gjëra të tjera që e dinë ata. Se mund të kenë ëngër peshk. Ngel alam fyta. Mbase ata folën për gjala. Po mos merrem me këtë qesharake, po themi që ky koalicion. Pra qesharake që kur e fillon që u bën në një vilë, u bë kot, u bë, ti e fillon qesharake dhe pastaj thua pse po bëjmë qesharake. Po se është qesharake. Po jo, nëse në ka filluar si aleancë vetëm për pushtet, jo se kanë një të keqe, por është veshur pak nga parimet, le të themi, por përtej kësaj besoj Vanila është dakord kur themi që shantazhi është karakteristike kësaj marrëdhënieve, do të thënë
bipolare të koalicioni, dhe kur shantazhi është në plan të parë si modus vivendi, është e vështirë që qeverisja të jetë në vend parë. Njëri tjetrin. Qeverisja kalon në... Për çfarë çështje shantazhojnë? E din ata, ja, e di gjithë Tirana. Ne themi që ata shantazhojnë njëri tjetrin, për çfarë? Po pse është kjo klim? Për çfarë? Në momentin që bëhen zgjedhje në gjithë vendet demokratike në Evropë, të paktën që i ndjekim, partia që fiton shumicën, thirret nga kreu shtetit, thret partnerin tjetër që ka fituar, ulen, bëjnë bisedat, si shantazhojnë. Gjez dia çfarë ishte që doli nga qeveria kundër Metes? Ishte një lojë për ta vënë në një gjendje, le të themi, stresi permanent aleatin dhe ndoshta për ta vënë në gjendje varësie. Kjo çështja tjetër që u hap përsëri me mesazhet tek opinioni, çfarë është? Është përsëri një gjendje tjetër për ta vënë përballë një presioni aleatin e tij për të thënë që prit. Ju agrosi pedagog, shihni pas çdo lëvizje një intrig të madhe që... Ky është arsyetimi im, pastaj ti demontoje si duash pastaj mbrapa. Pse pyesni Bashën, Lela? Jo, Basha në ndërprehu. Po më ndërpret 3 herë më ka ndërprej brenda 1 minuti. Okej, unë nuk ndërpreva Bashën si ta dish. Mirë Basha. Po, se një pyetje për Bashën. Tash unë do të vazhdoj pak argumentimin tim, pastaj ta pyes për zonën se kjo do ndërhyj sërish. Normal. Zënjush. Jo, po thoya që për inerci kjo. Unë do doja që koalicioni të prishte sepse nuk po udhëheq. Pra, nuk po qeveris dot. Është dështuar në të gjithë premtimet e saj, platformën që ka, është një koalicion realisht pazarësh. Ka nisur në një shtëpi që unë e quajtej Sharaka dhe është sepse e deklaruan vetë, saqë e kanë dhe luksin ta deklarojnë. Madje më kujtohet një shprehje një amerikan, një filozofi që thotë, një popull dele meriton qeveri ujqish. Dhe këta në sjelljen e tyre kanë një banalitet, duke thënë që gjërat tallen me këtë krizë ekonomike që ka Shqipëria. Dhe koalicioni do prishet prapë vetëm për interesat e tyre. Kaq. Kur thash ajo vonë së miku. Pas gjithë kësaj që ndodh, do të thënë paguajnë 360.000 pound për t'i bërë reklam vetes te gazeta kryesore te revista angleze. Zoti Berisha pagoi. Po s'jemi këtu për të nërë zotin Berisha, ne po themi çka ka ndodhur. Ja Berisha është e kaluara. Si kanë bërë atë shkrimin? Si kanë bërë shumë mirë. 8 faqe për të lëvdruar veten. Jo, në një kohë që këtu ka gjendje skandal, do të imponohet imazhin që imazhin e ka për vetë ai do që të imponohet realiteti shqiptar me gazetat londineze. Është një nga problemet, është një nga problemet, jo s'është problem. Një zyrë... Anila, mund të them diçka? Typi apo dhe gjenë gjithë mekanizmi për të mundësuar që të paktën të hiqi ca nga gjërat negative që shkaktuan. As Gruevski nuk paguar për të lënduar veten, jo më atë. Ka paguar Gruevski, gjithë tjerët kanë paguar. Edhe CNN bash. Nuk është aty problemi, a e ka paguar, është legjitime si formë. Qeveria tona e ka bërë një më parë. Ilva, është legjitime si formë. Janë taksat tona. Gjithmarke. Më leje, jeni dakord që unë paguaj parasit vetë lëvdohem në Londër, në Paris, dhe pastaj kur ta pyes marr mendim dakord ish. Parat janë tonat, apo jo? Ajo është ka Chelsea në kasaportës. Nuk lë Basha dhe Gjek Marka të flasësh. Jo tani do të kanë marrë njëra është e News Bombi dhe tjetri të Shtetërori dhe në urime Basha. Shumë urime dhe shumë vite. Ta shkatrojmë shtetin Lela. Është e pamundur që ne minoranca cilësore të themi diçka. Tani më lejoni të them diçka. Kjo është modestia. Më lejoni të them diçka, ju lutem. Ku e gjej problemin unë me ato? Është problem, nuk është problemi tek vetë që ka një reklam, po sa efikase është ajo. Tani më thoni se jam i sigurt që gjithë ju lexoni shtypin e huaj dhe ekonomisin, jam i sigurt një pjesë për jush. A lexoni ju shkrimin e artikull ku shkruhet advertised ose një reklam nuk e lexon askush. Edhe sidomos një reklam që është 8 faqe të gjatë. Për mua ato 360.000 euro, a 360 milion janë të shkuara dëm. Më mirë të kishte blerë 6 borë pas janë të hedhura, nuk zhblloku borën. Ai mesazh nuk i ka shkuar askujt, s'ka gjetur audiencë, askush nuk merr një revistë për të lexuar një reklam me tekst 8 faqe për Shqipërinë. Tani askush nuk bëhemi kaq përgjegjësus. Dua të them ka shkrime në The Economist që janë paid advertise, kjo diskutohet. E dim pra. Dhe ka kompanitë huaja që e bëjnë, ka shtete që e bëjnë, nuk është fundi botës. Efekti pastaj është i diskutueshëm dhe aq më tepër pagesa për të. Mendon që korporatat e huaja ju hap barku për fjalinë që në krye të reformave është kryeministri Edi Rama e kështu me radhë panegjerizëm. Se dolëm drejtu se kjo nuk është arsye për të rëzuar koalicion. Rama është minorancë kulturore si Lela. E kupton, do ta përjetojnë si tillë atje në Londër. Nuk është arsye për të rëzuar koalicionin shkrimi. Minorancë cilësore kulturore, madje vëllai. Nuk është keq thjesht minorancë cilësore kulturore. Po do ta japin tjerë të dekoratu Lela, se merr dot vetë kas let.
Është i punë provimi kjo punë, përballë publikut. Unë thash një batut, më vjen keq që të ka shqetësuar ka shumë. Jo, fare përkundër, nuk të ndihmoj dot me gjitha shqetësimet, vetëm me një pjesë. Më duk të denjë për ta futur për ta pa pjesë debatit për të dhënë kolor. Po flasim për dyshën Rama Meta, jo për Gjekmarka Lela. Pyetjen që më thatë që parë, pse mendoni ju që prishet koalicione se dy liderët Rama dhe Meta për interesat e kombit, ju prishet koalicioni? Jo, nuk është tamam që prishet, do shohim. Jo, si mendoni me që po ju pyesja? Pse prishin ata? Jo, zënjushës, po i thaj zënjushës. Jo, s'ka gjë, pse prishet? Pse mendonte që mund prishet? Për një reformë të caktuar që nuk ecën, E besoni realisht që ata prishin për reformën? Po, e besoj për sa kohë që nuk kam asnjë gjë të ngjashme të ndryshme deri më tani. E kupton? Nëse do kisha një gjë të ngjashme të ndryshme, mund të kishte ndodhur që do ishin zënë në thënjza për prokurorin e përgjithshëm. Njëri e donte, tjetri se donte. Po për të zihen, e ketë sigurt që zihen dhe për atë. Po s'ka ndodhur. Pse duhet paragjykojmë se ne jemi shumë çuditshëm shqiptarët, ne pa ndodhur, gjëja ne paragjykojmë. Mos e paragjykojmë, ta shohim. Kjo është pjesë analizës që ne do diskutojmë. Mirë, dakord, për sensin po. Në momentet marrëdhënies, ti analizojmë. Ti duhet më influencosh dhe mua, ti vërtet e mendon këtë gjë? Lila, dy momentet analize, pastaj duhet të shohim çik në pjesën e fundit edhe për tej 2016-s, çfarë do ndodhë në ditët në vazhdim. Momenti i darkës, anullimi i darkës festive të vitit të ri të dyve, tregon ti që tregon diçka. Ajo që tha kryeministri mu duk një përligje që zinte vend, që u shty nuk mund të bënim një darkë ndërkohë që vendi ishte i përmbytur. Tani të besojmë sikur e kemi thënë vetë, nuk e di a është gënje, po tingëllonte si e vërtet, nuk e them dot a ishte e vërtet ajo. Edhe një herë, ajo që thash unë bëra një analizë të asaj se pse nuk do të ketë qeveri të rënë deri në 2017. Jo se kjo qeveri nuk e meriton të bjerë, e meriton pse? Pikrisht këto arna që ato kohë që dy krerët e qeverisë e humbin për të arnuar marrëdhënien e tyre. Nuk kemi kur fare interesi në marrëdhënien e tyre. Ata kohen, a duhen, a s'duhen. Interesi është që ata të jenë duke punuar intensivisht si ta nxjerrin këtë vend që është në një hall, në një krizë ekonomike. Nuk po bën përpara. Kanë ngecur në vend motorët kryesor ekonomik dhe social. Ky duhet jetë shqetësimi ynë dhe arnat, koha që ata marrin për të arnuar marrëdhënien e tyre për mua është irelevante. Por, edhe një herë, interesi, duke qenë se pushteti është interesi më i madh dhe i kujdëgjendër, kam përshtypjen, ose nga ajo që kam lexuar në lëvizjet e tyre, që tek ata do të prevaloj, do të mbisundoj interesi për pushtetin, që do të bëj që arnat të vazhdojnë të qepen dhe mosmarrveshjet të mos jenë aq të forta dhe duke mos qenë mosmarrveshje ideali, nuk do të çojnë në rënje, të qeverisë. Sipas gjykimit të Lelës, atë pamje bukolike ta shohim her pas here. Jo, Gjekmarka, me qenë se jam këtu, mendon se humori dy liderëve Rama Meta ndikon në koalicion qeverisës? Ndikon, sepse mendoj që harxojnë shumë energji duke marrë me njëri tjetrin në vend që të merren me qeverisje dhe shikojnë pak a shumë Shqipërinë si një feud, si parcelizim. Dhe mbrojnë domenet e veta kundër njëri tjetrit, në kuptimin unë mbroj njerëzit e mi tu dhe gjithkoha shkon duke një pazar është, një koalicion një pazar është. Ka dhe pazare garantiste në këtë mes, se ne këtë vend jetojmë dhe e dim. Anila tha që mos t'i paragjykojmë, por çështja është që pas çdo takimi në vilën e mistereve, tash mund të quhet vila 30 apo 31, nuk e di se. 30 është. Vila 30. Vila e mistereve, po sigur kanë dalë informacione, thuhet që ka pas debat shumë të ashpër. Këtu ka një përkujdesje që menjëherë pas i dalin nga vila, domethënë enturazhet e dy shefave pak a shumë tregojnë ndeshjet epike ndërmjet tyre se X shefja bërë Y shefit, i tha kështu, i tha ashtu, dhe bushet gjithë Tirana me këto. Edhe i tregojnë, si tregojnë, nuk e di, mua si tregojnë për vete. Kur duat të di se që ka ndodhur në takime, dikuj si tregojnë, sa gjëra merren vesh. Ka një përkujdesje për një dy liderët, se njerëz të tjerë mbas ashtu. Jo, dy liderët sigurisht, po enturazhet për rrethejnë gjëra kështu dhe krijojnë. Ose tregojnë ke burimet e tyre të besueshme. Hapet fjala në Shqipëri, se është si pika e rradhës bashkëndrore që hellni gurë, është përndahur shumë me shpejtësi të madhe. Kjo krijon një klimë, le të themi. Kështu që bikte klimë, linin paragjykime, se unë do isha kundër paragjykimeve si shka Anila. Do t'i paragjykoja a priori, po kjo klimë është një humus shumë i mirë për paragjykime. Po, klima e të dyve. Ndikon në qeverisjen e vendit? Kjo është një fatkeqësi që ne jemi kthyer në spektatorë të një teatri që luajnë liderit shqiptar,
sepse njerëzit apo media dhe ne këtu që flasim duhet të interesoheshim për ekonominë reale e Shqipërisë, e cila është jetike për çdo vend në botë, është jeta e njerëzve, dhe interesohemi më shumë se sa takon dhe sa mërziten këta. Këta e kanë kuptuar jashtëmase mirë mentalitetin ton dhe do vazhdojnë të bëjnë teatr, të hyjnë tek Vila 31, pastaj të kalojnë te Vila 35 dhe ky vend vazhdo të jetë në krizë. Unë mendoj që po të ishin lidera, njerëz cilësor, do të jepnin një dorëheqje ose do krijonin një format të ri për të udhëhequr këtë vend sepse janë totalisht dështuar. Nuk kanë. Çfarë japin dorëheqjen? Mbi çfarë argument? Për dështimin e tyre. Ata në kohë krizësh kanë ngritur taksat. Po cilin dështim të morë? Se u bajt, a ishim në zgjedhjen 2015. Po vazhdon të dështojë. Unë e shoh në këtë sy, ky është, më thoni, ekonomia është e dobët, është shumë e cekët. Njerëzit kanë ikur dhe ne kemi thënë 100 herë këtë në emisionin tuaj. Njerëzit ikin. Shqipëria hyn tek vendet pas Sigurisë që ikin. Pse ikin? Për ekonomisë, se këtu nuk ka luftë, nuk ka dhunim, nuk ka gjë tjetër. Është ekonomia, është për tokë dhe nuk ka shpresë, sepse janë të njëjtit faktorë politik që 25 vjet. Diktatura ishte 50 vjet, kjo ka bërë gjysmën. Janë njerëz faktorë politik që bëjnë teatr. Pra bëhet fati i këtij kombi nëpër vila. Dhe kjo është fatkeqësi që ne jemi spektatorët e teatrit, nuk dalim dot nga kjo. Lila? Që unë e shoh dhe si jo serioze, Ilva, këtë zhurmën që nga i herë përhapet dhe nga stafet, takimet e shpeshat her pas hershme, fjalët që dalin për inate që shuhen, e ndizën, e pastaj rregullohen. E di pse, se unë duhet të bëj një krahasim me aleancën e mëparshme, me koalicionin e mëparshëm që ishte jashtë familjes, Berisha dhe Meta, dhe ndërkohë kemi dy djem ose dy burra të së njëjtës derë, ose të njëjtës familje, ose të së njëjtës pemë politike që është e Majta, që janë Zoti Rama dhe Zoti Meta. Kjo dyshe më duket shumë jo serioze me këto travaje të shkuarit para e mbrapa, me zënkat dhe pajtimet. Duken vërtet si dy djem grinavec dhe ja ku po e them, po na merr malli për atë qeverinë që pas ka qenë serioze e Berishës. Se në atë 4 vjetësh pak nga këto cicmice dhe të shkuarit para mbrapa mes Berishës dhe Metës nuk kishte. Pati një darkë të famshme që u interpretua dhe për mua shumë e dëmshme dhe dëmtoi sistemin dhe dëmtoi dhe PD-n vetë më pas. Darka ku me gjas në thonjza u amnistua dikush nga dikush tjetër, por përveç kësaj nuk kemi parë teatro, banketesh, darkash dhe budalliqesh të ngjashme dhe zhurma e rozës e gosipi i verdh, au pajtuan, au prishën ata. Ka patur më shumë seriozitet dhe kjo mungesë ky jo serioziteti i këtyre dyve, i kësaj qeverie, më shqetëson. Vetëm se kam një gjë ndoshta gjykmarrë më jep një përgjigje. Kur nuk takohen, është keq. Kur takohen prap keq, që sqarojnë divergjencat që kanë. Ata zgjedhur të qeverisë nuk janë zgjedhur të takohen. Kush e thakta që takimi nuk e përjashton. Kamrat tek Vila 30 që presin 2 herë në ditë janë bërë një farë mënyrë styri i këtij teatri dhe shpërndajnë këtë mesazh tek shqiptarët duke harruar problemet e vërteta që ka vendi, domethënë qoftë problemet që ka krijuar moti e klima, që sigurisht nuk është fajtor për gjitha kryeministri, por me mbeti pak në mendje ajo që tha Fredi për sa i përket vërtetësisë së deklaratës mbi darkën që ato refuzuan, sigurisht ajo rrinte në kontekstin e një drame që po konsumohej, por do të ishte shumë më vërtet nëse kryeministri nuk do kapi duke parë një ndeshje në kulmin e kësaj krize në Miami të Amerikës, domethënë. Jo se s'ka drejt kryeministri të pushojë, por mund zgjidhni një moment tjetër për të pushuar, se do të cenoheshin rend standarde demokratike nëse e llunojmë kryeministrin dhe lëmë pa pushuar se ai lodhet shumë. Kështu që në këtë aspekt mendoj që u takuan, s'u takuan, çështja është qeverisin mirë, por fakti që këta vetëm po takohen për të zgjidhur këto problemet e vogla që kanë në këthojzat e vogla, se këto janë probleme jo të vogla, dhe përfundojnë në fund kam frikë në pazare garantiste ndaj njëri tjetrit dhe asgjë serioze. Pasha kështë diçka apo të bëjmë? Asgjë nuk ishte në Shqipëri në ato 2 ditë, 3 ditë vitit të ri që për arsyet e veta familjare dhe kryeministri i Shqipërisë të shkojnë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, e për më tepër edhe mund të shofi. Jam krejt dakord që kryeministri të pushojë. Jo, kryeministri duhet vi dhe më me këto teza kështu ironike mos kishte ardhur fare, çfarë duhet ndodhte? Të binte avione, se kështu shkruajnë nëpër Facebook, pa lej. Domethënë këto janë pastaj budalliqe, nuk janë as serioze, as një gjë nga këto nuk na nderon ne. Kulturë sinoptike kryeministri ka, mund ta mendonte çfarë do ndodhë në vendin e tij. Jo më zonë, pritani se nuk është serioze, kjo anila është serioze. Çështja e kohës, kryeministri e dinte çfarë do ndodhte në vend, se ja japin buletinin e kohës. Si është ndodhur për mbytjen mijëra hektar biznesa o rrugë. Në qoftë se ne flasim, duhet flasim, mos u kapni
me gjëra krejt Jo, vogla. dakord. Në qoftë se ne flasim për Por e vura si ekuilibër të ekonominë, asaj për vërtetësinë e darkës se pa bërë me deputetët e se LSI-s. vërtet dhe flet, dhe unë të dëgjova kur fole ti, nuk do të thotë se ketë drejt. Më lër të jap unë argumentin tim. Ti fole, unë së ndërpreva, të dëgjova. Më ndolli e njëjta gjë 2 herë. Më fal. Pra, problemi ka, dhe është e vërtet, mund të jetë problemi e ekonomisë, dhe këta realisht duhet marrin konsiderat zhbllokimin e ekonomisë, zhbllokimin e ndërtimit që e kanë bllokuar, këto janë problemet reale. Këtu nuk qarkullon leku më, pra nuk ka biznesi që ndërton. Leku qarkullon, po jepet me koncencione. Jepen 500 milion, 300 milion koncencione ndan nga 110 milion për 10 vjet njëri, 10 vjet tjetrit, kaq. Ja të lash përgjigje shkurtër. Jo, meqense jam te takimi. Ditën që në fakt është anulluar takimi me Ramën, Meta ka drekuar me Krishnik Spahiun. Ka ndonjë aleancë aty që po lind? Këto janë, unë personalisht mendoj që këto janë teknika dhe taktika që i përdorin liderët politik. Ditën që drekoj Ilir Meta me Krishnik Spahiun, Edi Rama u takua me Shpëtimi Drizin, do me thënë pjesa e votave, si do të reagojnë dhe si do të gjejnë votat për reformën në kuvend, duhet të jetë një lloj mënyre që kanë gjetur liderat për presion të themi ndaj njëri tjetrit, çështja e votash në parlament, por nuk është ky shqetësimi. Reforma do bëhet në mos gjysmake, në mos jo, do vinë rekomandimet e Komisionit Venecias, do ulen prap palët në tryezë, pra do ndajen ekspertët, kthehemi tek reforma, ekspertët që shkojnë tek dera e selis Partisë Demokratike dhe ekspertët që shkojnë tek kryesja e kuvendit, tek salla e kuvendit ligjeve për takuar kryetarin e Komisionit Xhafaj. Kjo punë do jetë, ajo që vuajnë shqiptarët realisht është, a do bëhet këtë vit jeta e tyre më e mirë? Të gjithë ekspertët financiar thonë që ky do jetë një lloj viti krize, i vështirë. Fakti është që edhe në Itali këto sinjale janë dhënë. Pra dhe ne kemi shumë emigrantë andaj. Për postë të tjerave sapo e kemi kaluar çështjen e Greqisë një vit përpara. Ndaj them që është shumë e nevojshme që të paktën të filloj të sponsorizohet apo vetë qeveria të shikoj të punohet në këtë vend, të punohet me bujqësinë, të punohet me turizmin, të punohet me ndërtimin. Kjo është një çështje që duhet ta shohin këta dy njerëz që më shumë se sa vila e mirëstershme që flisni ju etj etj, të vendosin për politikat për të merru me vilën se unë s'fola gjë stazhe për vilën. Unë që vila mirëstershme figurative. Ja ky panel. Jo më unë. Thoni ju, atëherë këta kur kanë gati 3 vjet e gjysmë, mos gaboj? 3 gati. Nuk është bërë 3. Nuk është bërë 3. Nga herë koha rrjedh ngadalë. Pse nuk po e bëjnë këta këtë që thatë ju dhe thatë folët gjëra shumë e vlerë, këtë reformën ekonomike, këtë zhvillimin e ekonomisë. Po gjithë ne po merrim me vilën, pse nuk e bëjnë ta? Se janë votuar për këtë. Po, mund ta jap përgjigje për këtë. Për çështjen e bllokimit të ndërtimeve apo kontrollit mbi territor, kjo qeveri kanë përshtypjen 1 apo 2 vitet e para e filloi duke vënë kontrollin në territor, duke prishur ndërtimet pa leje që kishin uzurpuar Shqipërinë si kërpudhet pas shiut. Vetëm ndërtimet pa leje kanë dëmtuar ekonominë. Unë po ju pyes do vazhdoni. Ju lash direkt. Jo, lutem mos ta kthejmë kështu. Okej, jo po e pyes. Nuk është nuk do japë basha përgjigje për këtë punë. Kudo ku ishte në akset rrugore nacionale, në vendet ku kalonin kolektor dhe prishej punë, në vendet rreth buzurave, lumejve, liçeneve, nuk e di, duhet marr raporti i institutit etj etj. Në momentin që flasim dhe unë ndjej këtë shqetësim dhe ankohen gjithmonë njerëzit, në momentin flasim që është bllokuar ndërtimi, kanë filluar para disa ditësh pam dhe atë planin e veprimit dhe rregullimit për 26 bashkit. Çdo bashki duhet miratoj planin e vet urbanistik. Të paktën kjo është ajo që kam unë në dieni. Them që duhet të jenë masa të shpejta për të hapur vende pune në Shqipëri. Po nuk funksionoi ndërtimi, nuk funksionojnë 265 biznese pas tij. Okej. Kështu që mendoj që meqense dua ta mbyll çik këtë pjesë, të morë, ndoshta më jep ti shpjegimin. Gjendja ekonomike, papunësia, varfëria, arsye që kjo qeveri të largohet. Si do largohet? Si do largohet, unë shpresoja tek çarja koalicionit. Flasim për protesta masive, për shembull, nuk duken në. Jo, unë them që është mirë, unë mendoj që provokohet. Mendimi im është opozita po mban një sjellje fine dhe sjellje qytetare. Unë mendoj që Shqipëri nuk duhen më protesta të dhunshme për të reaguar ndaj qeverisë. Duhet të vazhdojë me një qytetari dhe derisa kjo qeveri të vetë bjerë dhe mendoj do vetë bjerë me koalicionin që ka, ose dhe mund të vazhdojë qeverisi, por kjo unë jam personalisht për një zgjedhje të parakohshme, nëse nuk ndodh, kur të vinë zgjedhjet, njerëzit janë ata që vendosin, shqiptarët duhet të reflektojnë sepse e votuan masivisht këta, e votuan këtë lider masivisht i cili ishte vetëm një artist në shpremtime dhe nuk realizoi asgjë. Kjo është detyra e shoqërisë. E marrim të më qenë që u provokuan
ra dhe koalicioni dhe po bëjnë zgjedhje parakoshme. Kush përfiton nga këto zgjedhje parakoshme? Është gati opozita për zgjedhje parakoshme? Mendoj se po, do ta shohim. Shiko, unë nuk jam nga ata që uroj që të bëjnë zgjedhje parakoshme, do doja që është pjesë e demokracisë. Qeveria, sigurisht, ajo mund ndodh për te vullnetit tim, nuk është molekull vullneti im në këtë galaksi. Do doja që ta konsumonte mandatin e vet të plot. Për një sër arsyesh, do doja që të qeverisë më mirë të bëjë më përgjegjshme, t'ju kthehej premtimeve që ka dhënë në vitin 2013, t'ju kthehej punëve publike sepse mungojnë, i kthehet marrjes në dorë të territorit dhe uljes së krimit organizuar që po godet kudo në Shqipërinë, herë në formën e rrëmbimeve, herë në formën e maskave, t'u jap pra njerëzve siguri dhe qetësi, t'u jap punë. Sigurisht nëse kjo nuk ndodh, vendi do kërkoj zgjedhje tjera. Për sa i përket opozitës, unë mendoj që opozita po bën një farë pune, po përgatitet për një situatë, le të themi, zgjedhore, ka shpallur një program. Mund të bënte disa gjëra më shumë, mendoj që lën pak për të dëshiruar për sa i përket përgatitjes së ekipit, le të themi opozita, ende shefi i kësaj opozite Lulzim Basha nuk është paraqitur me një ekip të vetin para shqiptarëve për ta paraqitur si veprën e vet dhe për të thënë që ja, s'ka një ekip. Të dy aktuale me koordinatorët në përgjithësi në shumicën e tyre mendoj që kanë qenë një dështim i suksesshëm, por ky është gjykimi im individual, mund të jemi gabuar dhe kërkoj ndjes, por ama ky është gjykimi im. Për sa i përket PD-s së sotshme është një amalgam, le të themi, asaj që ka trashëguar, mbi cilën nuk ka referenca as kritike, as referenca pozitive, sepse jo gjithë janë njësoj, jo gjithë kanë një përgjithësi. Ato që kanë përgjithësi për një vot marrmasivisht kundër duhet bëjnë një hap pas, aty ka dhe vlera morale, ka njerëz pa konsumuar që Lulzim Basha mund t'i ripërdor dhe t'i funksionalizojë pozitivisht. Basta i përdor. Nuk shohim, unë e shoh tepër të vetmuar në pjacat e Shqipërisë shefin e opozitës. Duhet dalë më, le të themi, duhet ketë një grup politik që ta shoqërojë dhe nga ana tjetër mendoj që duhet të ketë njerëzit e vet të ri, t'ia tashojë këtij grupi dhe thotë që ky është ekipi im. Okej. Mirë, kam publicitet, do më thuash sa të kthejmë pjesën e dytë. Do flasim pak për opozitën, çfarë roli do ketë në 2016 dhe çfarë aksioni politik do të ndjek. Rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer drejt për drejti në Tonight dhe debati besoj ne apo jo është ende për reformën e arsimit. Po kthehemi tek tema jon. Lela, po flisnim për opozitën, për aksionin e saj. Kam dua të them diçka të fundit për qeverinë, e cila më duket qeveri e penguar, dhe unë tani nuk e di, po ndjesia është që o Rama pengon Metën, o Meta pengon Ramën. Ata këtë ndjesi japin me këto takimet e shpeshta për të zgjidhur mos marrëveshje kaq të shpejta. Në këto kushte ku qeveria duket e penguar, domethënë nuk e kryen funksionin e saj, në logjik duhet të gjejë një zgjidhje, të shkojë përtej pengimit. Instrumentet janë disa, një prej tyre është sigurisht zgjedhjet. S'ka rëndësi se a janë zgjedhje parakoshme, a janë zgjedhje politike me një qeveri teknike etj. Kjo jo për të thënë që zgjedhjet nuk janë aq larg, janë një vit e pak, janë zgjedhjet e vërteta, si më thënë të programuara, të kalendarizuara. Kështu që nuk është se jemi larg dhënies së një verdikti të ri dhe një përballje elektorale. Mendimi im tjetër është që sa më shumë kjo qeveri të shtyjë ditët në këtë pengim, aq më keq për të dhe aq më mirë për kundërshtarin, që është opozita, dhe që më sjell mua tek pyetja jote, që është çfarë po bën dhe çfarë duhet bëj opozita. Unë nuk jam i mendimit që opozita nuk e pas ka ekipin, nuk e ka të deklaruar. Jam dakord me atë që thot Gjek Markaj që një ekip të deklaruar nuk e ka. E shoh si pozitive faktin që Basha me të tij është duke punuar për një program alternativ qeverisës, dhe ky është hapi i parë për një qeveri, që ky është unë jam opozita dhe kjo është alternativa ime, ky është programi im. Unë në tjetër kohë ama këtu bashkohem me Gjek Markaj, i duhet siç ka për të bërë ose ka ndërmend të bëj publik programin, i duhet të bëj publik edhe ekipin. Unë e di që në politik kjo ngjall këto fërkime dhe pakënaqësi. Ja bën dhe ta atakueshëm ekipin pastaj. Megjithatë, shqiptarët duhet ta dinë se cili është profili i qeverisë së re, i qeverisë Basha përkundër kësaj qeverie. Dhe këtu bëhen, them unë, kontrastet. Kush janë këta, si janë këta dhe kush janë këta të tjerët. Pra, një ekip dhe një program. Nëse Basha arrin t'i bashkoj
këto të dy janë atë hinkën e propozimit të vetë final për shqiptarët, them që do të arrit diku. Por nuk është se, demokratët të shpërndar andej këtej siç janë, po ti mbledhësh dhe ti selektosh, sigurisht që ata mund të bëjnë dhe kanë bërë një sërinë e tyre qeveri të mira, nuk është se janë... Se është i mbledhësh ndoshta? Nuk është... Mbledhja është pasaj vullnet i lideri, se në vertikale i kemi partit, dhe më thënë me kontrolin që vjen nga lartë, nuk është se kemi këtë frymën e asambles. As të socialistët, tani me ardhin e Ramës, as me demokratët, edhe pse ka ardhur Basha. Është pak më ndryshe se Berisha, por gjithsesi dallohet fryma vertikale e kontrollit në qeverisjen e brendshme të PD-s. Unë do t'i bëj një përshkrim të vogël, duke thënë që një nga sociologët e mëdhenj gjerman, Max Weber, i ndan liderët në disa dimensione. Ata që ishin mbretër trashëgonin, dhe liderët karizmatik, dhe liderët menaxhues. Në Shqipëria, për një kohë gjatë ka pasur lider karizmatik, të cilët lulëzojnë dhe zhvillohen në bollën primitive, në shoqëritë primitive. Nëse shikoni dhe kryeministrin, i cili ka një elokvencë, ka batuta të këndshme, pra është kudo prezent, është tipari një lider karizmatik dhe një shoqëri primitive si jona, pëlqen lider që din gjithçka dhe janë aktiv tërkohës. Ndërsa unë bashën e fus tek liderit modern, pra liderit menaxhues. Ai tenton të bëjë një ekip, tenton të bëjë një platformë dhe do shikojmë sa do jetë suksesshëm me këtë. Kjo është një risi. A do jenë të aftë shqiptarë ta përpinkte një lider i cili është kështu funksionon liderët në Europë. Lider shqiptar, lider ballkanik janë njerëz që dinë gjithçka dhe flasin tërkohës për televizore. Pra, bëjnë gjithçka, marrin përsipër të bëjnë gjithçka dhe në fund dështojnë në planet e tyre. Mua më pëlqen ky lloj formati, mbase një pjesë e opozitarëve nuk janë të kënaqur, sepse duan liderin e fortë që dalin në rrugë bërtasi, unë shikoj në këtë lloj lëvizje një lloj qytetarie. Planet duhet të jenë më të sakta dhe duhen shpallur si sa zotëria. Ky është koncepti im mbi këtë lëvizje. Okej. Zotit Basha ndoshta më falë. Lela një sekondë me qenë se. Desha të shtoj vetëm diçka. Jam dakord me atë që thot Ali Zoti, por kur thua lider modern dhe më njëherë shkon mendja te, po themi, i së njëjtës familje politike, dhe ka dhe një ngjashmëri mes të dyve, Bashës dhe Cameronit. Cameroni ose britanikët e shpallin, nuk janë të kompleksuar për qeverit hije, në opozitat britanike janë gjë e zakonshme. Dhe kjo është, pse po si jetë ky një gest i parë modernizues, nuk ka ndodhur kurrë që një lider opozite thotë ky është ekipi im dhe dua të votohem me këtë ekip. Është në formulim, mbas është në formulim të saj. Është një zgjidhje, ekipin bashki, dini kur fitoi bashki, nuk është se shpalli ekipin. Po bëhet fjalë për gjithë Shqipërinë dhe bëhet fjalë për një alternativë ndryshe. Do ishte një risim politik thuan. Për krijuar një thyrje, sigurisht. Mendimi im qeveria hije. Unë Zotit Basha personalisht i çmoj ndoshta diçka që nuk kapet shumë në analizën politike, po atë hapësirë lirie që ka krijuar në PD për një debat të brendshëm në Partinë Demokratike. Se vërtet gjërat në Partinë Demokratike thuhen dhe kundërshtit shprehen në mbledhjet e grupit parlamentar, pak nga sa marrim nga mediat ose edhe nëpërmjet enteve mediatike të ndryshme, edhe nuk shohim të ketë ndëshkime, nuk shohim të ketë frymë përjashtimesh, pra ka krijuar një hapësirë lirie. Po ashtu një element tjetër interesant është ligjërimi i Zotit Basha. Është një përgjithësi, është një ligjërim me kontenuto, domethënë një gjuhë mjaft demokratike, në kuptimin jo shumë përdor tonalitet fort Zoti Basha. Domethënë gjuha e tij është një gjuhë soft në përgjithësi, është një gjuhë që nuk i trem njerëzit. Fundit të dhjetorit që ishte me tone jo dhe ishte të buta të paktën. Shiko, tonet e tij nuk thanë asnjëherë që populli do ta tejkalojë opozitën. Domethënë ishte brenda një legitimiteti demokratik. Dhe vërtet protestat e dhjetorit një farë mënyrë e pagzoi opozitën e Lulzim Bashës. Pa pjesën e bunkerit. Sepse doli u pagzua opozita masive jashtë pallatit. Populli u përgjigj thirrjes së tij dha besim. Dhe ajo ishte një opozitë demokratike në sensin që i ruajti limitet demokratike të protestës. Por ndoshta unë shoh si nevojë që është pak vonë Zoti Basha duhet gjithë faktorët e djathtë të opozitarizmit, gjitha partitë e djathta shqiptare pa përjashtim, pa paragjykime, duhet i mbledh. Ndoshta mbas edhe e ka bërë dhe nëse dim, por nëse s'e ka bërë duhet ta bëj, mendoj se duhet ketë shanse përfitore. Dhe gjithashtu duhet bërë një hapje pa kushte për gjithë eksponentët, se duhet ketë një projekt qoftë për individ, qoftë për grupe të caktuar mendimit, qoftë pa tentuar që këto grupe të caktuar mendimit ti asimiloj. Pra duhet tentojë të ruajë nuancat grupeve të djathta në Shqipëri, qoftë njerëzve që kanë dalë nga PD-ja ose kanë pasur kundërshtim me leadershipin e PD-s për 25 vite. Pra pak a shumë sa po kuptoj unë me atë që po thoni ju është që Basha duhet merret me partinë e tij
në vend që të kërkojë rrëzim qeverie, zgjedhje, qeveri teknike. Janë dy shina që shkojnë, do të thënë është një veprim me dy pamje, sepse opozita duhet bëjë luftën opozitare ndaj qeverisë dhe duhet shikojë përsosin mekanizmit brendshëm për të bërë forcë alternative për pushtetin nesër. Kështu që këto dyja shkojnë bashkë, nuk është të përjashtojnë njëra tjetrën. Këto do të shkonin bashkë dhe nuk do të përjashtonin njëra tjetrën nëse partitë në Shqipëri, jo vetëm Partia Demokratike, plas të gjitha partitë në Shqipëri, do të funksiononin si parti demokratike, do të zbatonin rregullat që kishin vendosur në për kongreset e tyre përkatësa dhe do të bënin zgjedhjen e individëve brenda tyre pa aq demokratike. Dhe këtu do të isha dakord që një parti në opozit, e cila në 2015 u mund keqas, do të mund të mendonte që të përgatiste veten dhe gjithçka kishte vërdall për zgjedhjet e parakohshme dhe do të merret dhe me modernizimin e saj të brendshëm. Do të ishte më mirë sot për sot që zoti Basha të fokusohej tek çështja e modernizimit të partisë së vet. Sigurisht dua të jap një përgjigje Fredit. Nuk e bëjnë qeverinë hije, po doja përcjell modelin më të mirë, sepse ministrat që do shpallës sot, ministrat e TUI-ja, ata të tjerët që nuk do i shpallës, nesër nuk të dalin në zgjedhje dhe as punojnë për të mbledhur vota për elektoratin. Dhe kjo është një gjë nuk mendoj se asun nga zoti Lela kërkuam që shpall ministra hije, po shpall një ekip. Të dy partitë edhe çështjen e deputetëve e lënë për orën e fundit dhe ne e kemi parë në gjithë historisë zgjedhore në Shqipëri. Pra, edhe deputetët i çojnë minutën e fundit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, që të mos kemë përplasje brenda partive të tyre. Duke u kthyer te zoti Basha, është vërtet që kanë ardhur element të rinj në logjikën time dhe mendimin tim. Por nga ajo që kemi parë dhe intervistat që kanë dhënë të vjetrit, duket sikur ka kontradikta mes brezit të ri dhe brezit të vjetër dhe nuk ka një lloj alternimi mes kontributeve që kanë dhënë të parët dhe kontributeve që duhet i japin të dytit. A duhet të rifreskohet një parti politike? Mendoj padyshim që po, sepse do ishte nonsens të thoshim të kundërtën. A duhet përjashtohen vlerat që kanë mbajtur mënyrën dhe sulmin opozitaristë të dikurshëm të kësaj partie? Jo, pavarësisht se mund të ketë edhe handikapin nëse vetë zoti Basha do të mendonte që kjo ishte linja e ashpër e lënë trashëgiminë nga zoti Berisha. Edhe në Partinë Demokratike, ashtu sikurse brenda koalicionit Majt nuk mbarojnë thjesht themet mes influencës që zoti Berisha ka mbi zotin Basha dhe gjithë ekipin e tij, dhe nuk duhet të harrojmë konferencat për shtyp që janë konferenca normale të zotit Berisha, ku zë hapësirën e medias në përgjithësi për më shumë se 2 orë, të cilët dhe çdo gjë që thuhet në konferencën për shtyp zotit Berisha, po ta shikoni, është një vijë opozitare sjellje e PD-s, pra e marr si mesazh i thënë ashtu edhe për javën politike që do të jetë në vazhdim. Parë në këtë këndvështrim, mendoj që opozita shqiptare nuk është ende gati, nuk është ende e përgatitur, vetë strukturat në qytetet ndryshme dhe i pam dhe tash kur po bënin degët e Partisë Demokratike 25 vjetori në rrjetet ndryshme, ka akuza pafund nga strukturat lokale, janë të pakënaqur për përfaqësimin që kanë në qendër, po edhe për mënyrën kërkesën e llogaridhënies. Mendoj që PD-s janë të pakënaqur se nuk japin llogari apo se japin shumë llogari se kjo. Jo, për çështjet e organizimit dhe për çështjet e mënyrës se si ka funksionuar partia. Mendoj që Partia Demokratike ka nevojë të organizojë veten, të organizojë koalicionin e djathtë, sepse ka pakënaqësi dhe nga aleatët e koalicionit të djathtë. Dhe të gjithë këta flasin pashtu në media për të kërkuar një sfidë të tillë të shkosh deri në zgjedhjet. Kur them një qeveri, kam parasysh dhe diçka, një lloj këmbgulje ose një lloj profilizimi të asaj që Basha kërkon të bëjë apo do të bëjë. Dhe çfarë kam ndërmend? Shqiptarët duhet ta kuptojnë se nuk do të kemi një qeveri Basha Meta apo qoftë një qeveri Basha Berisha. Për mua kjo është e rëndësishme dhe kjo e identifikon Bashën si të frymës së re. Duhet ta kuptojnë shqiptarët apo PD-ja nuk duhet të mendojë një koalicion të mundshëm ose një ardhje në pushtet? Një koalicion i Partisë Demokratike me LSI-n e Ilir Metës, unë them në mendimin tim modest që vetëm e dëmton Partinë Demokratike edhe e dëmton për herë të dytë. Është dëmtuar një herë dhe nëse do ndodh do e dëmtoj së dyti. Pra duhet ky lloj profilizimi i ri i Bashës, përveç asaj që e kam thënë dhe po përsëris që Basha është i pari lider pozitiv.
kemi Ramën që është i frymës negative dhe Basha ka sjell një portret tjetër të bërit politik, një gjuhë tjetër e me radhë. Cila është nevoja e madhe e PD-s? Anila, mund të flas unë apo tani do ndash fotot në Facebook me pjesën tjetër panelit? Të afrohet me Green, dhe Gria nuk është Anila këtu, Gria është në ekstremin tjetër. Nevoja e Partisë Demokratike për të afruar me pjesën Gri të popullatës, se çfarë kuptojmë me Gri. Janë ata që janë të pavendosur, që mund të votojnë edhe për PD-n, mund të votojnë edhe për PS-n, qoftë edhe për LSI-n. Afrimi, motivimi, ose po themi fraktimi një mesazhi që ja tërheq këtë masë, është vendimtare për të ardhur në, pra nuk është koalicioni me LSI-n, por është afrimi me pjesën e fjetur, me pjesën e paknaqur, me Green që nuk e gjen veten as tek njëra dhe as tek tjetra. Një konstatim vetëm 2005-2009, Rama nuk ka qenë negativ, ka qenë krejtësisht pozitiv, madje përtej të majtës e të djaltës, kishte një figurë të një lideri dhe nuk e promovoi shumë, nuk e me sa duket me të drejtë, vëzhgimi i drejtë, me sa duket zemrimi që elektorati nuk ju përgjigj atij mesazhi, cilin unë e gjej në fakt simpatik për te smajtës e djatës, kishte një inovacion ose atë të frymën bleriste, po themi, ndoshta zemrimi që nuk ju përgjigj elektorati asaj figure, asaj fryme, atij portreti e bëri që të shndërrohej në një lider të frymës negativiste dhe me atë fitoi dhe me sa duket ndoshta ky është, unë jam duke e këshilluar keq zotin Bashkë se ndoshta duhet të jetë negativist që të fitojë zgjedhjet në këtë. Të morri pastaj pse kishte diçka. Po. Unë po thoj, unë jam më pëlqen kjo lloj lëvizje fine qytetare sepse Shqipëria ka 25 vjet që ka prodhuar kriza të mëdha. Kriza të mëdha nga opozitat e egra, nga sulmet e egra dhe mendoj që komunikimi dhe qasja është pjesë qytetërimi. Unë e shikoj edhe njëherë përsëris, Bashën njëri fin, njëri qytetar me një platformë të cilën ta vazhdoj të konsolidoj, ta shpalli bën më mirë, mua më pëlqen kjo lloj qasja, nuk më pëlqen agresiviteti. Sepse dihet të 25 vjet kemi pasur opozita shumë të egra, të cilat kanë çuar në kaos, unë mendoj që të presin momentin politik dhe të kenë një platformë politike. Okej, Markaj? Për të konkluduar, unë mendoj që, ose gjithë paka shumë një farmëre konstatojmë që në Shqipëri problemi më i madh është problemi etik dhe problemi moral, pra ka një rrënim moral në Shqipëri. Ajo është i zoti Lulzim Basha, shtrot pyetja të ngrenë një kaos morale në Shqipëri duke integruar vlerat historike, por kur them vlerat, ato vlerat që janë vërtet të tilla, që janë karta morale me risitë njerëzore që ka ky vend duke u dhënë atyre një program modern për ta modernizuar vendin. Dhe e dyta, ajo është i zoti Lulzim Basha të krijojë frymë, dhe duhet krijojë frymë pro vetes dhe këtë e bën punën e tij të përditshme, duke ngrit qelizat e opozitës kudo nga jugu në veri. Do të ketë surpriza lëvizjet e reja që dalin për zgjedhjet në 2017 nëse s'ka surpriza, Bojaxhi, formacione tjera politike, ka një reaktivizim të Krishnik Spahiut. Po janë shpallur, po edhe të tjera që priten. Impakti që do kenë në 2017? Zoti Spahiu ka nusëruar një herë, dhe mua më duket nuk mendoj se ka shansin e përsëritjes, po themi të njëjtit cirk politik në thonjza, pa dashur të jem negativ me të. Ndërsa zoti Bojaxhi them që është një tjetër histori dhe ndoshta këtu vjen dhe ajo e Agroni dhe prandaj apeli im për Bashën që t'i apeloj shtresës Gri është për të shmangur politikisht forca të tilla si ajo e zotit Bojaxhiu dhe të tive, që mund t'i apelojnë kësaj dhe me sa kemi kuptuar në rastin e Tiranës, se zoti Bojaxhi ka garuar në Tiranë, ka marrë 5, 6, 7%. 16.000 vota. Dhe ka mbledhur pikërisht këto vota që unë po thoja, ato votat e ndërmjetme. Nuk po them se ka gjë të keqe më janë shumë mirë. Ajo që thot Fredi është saktë, por vlen jo vetëm për zonën Ngri, vlen edhe për të Majë dhe për Djath. Çështja është nëse Lulzim Basha do t'i binë shqiptarët që pas në qerrën e tij nuk ka hajdut, shaklaban, sharlatan, idiot, debil, me cilën është mush administrata e Shqipërisë, parlamenti i Shqipërisë kriminal. Ajo është i zotit Bek të thyri Lulzim Basha nëse bën ai do fitojë zgjedhjet. Është shumë e thjeshtë. Kjo është oferta. Tomor, e mbyllim me këtë pjesë të ofertës, si tha gjithmonë. Mendoj se mund ta bëj. Mendoj se këtë gjë thua them që do e bëj. Po, është plot Shqipëria me tilla Nila Basha, ne e dim. Shkon një zyrë dhe të del koka dall kaukut aty që të vjen keq që jeton këtë vend, edhe të vjen turp që je njëri civil dhe me shkollë. Do të thënë shkolla, vlera në Shqipëri gati të merret si fyri si dobësi.
Absolutisht. Që të bëjmë dhe pak orankullin politik, me qenë se jemi në fillimet e janarit, edhe do të shojmë që ndodh gjatë vitit, bëhet reforma në drejtësi apo jo? Bëhet, është e detyruar të bëhet. Sepse vjen një kusht tjetër pas kësaj, trysnia euroamerikane është e fortë, koha është se kanë kaluar 2 dekada e gjysmë për të bërë, është vonë madje, kështu që duhet bërë. Unë uroj që pse dua unë konsensusin, e dua për gjëra që do mund të ndodhin nesër, që do jenë negative, kur të vi një pushtet tjetër dhe të mendoj ta zhbëj ose të rifutet, ta rimarr, ta risho. Konsensusi është i çmueshëm për këtë, që të kemi një paketë serioze kushtetuese dhe askujt mos i shkojë ndërmend më, derisa gjërat në Shqipëri, kur ne mos jemi më, të kemi vdekur, të kenë ndryshuar 4 ciprish dhe të jetë nevoja, do ta ketë sjell një kohë e tjetër e mëvonshme. Por nëse ky konsensus nuk merr, unë kam përshtypjen që klima do të ashpërsohet dhe nuk do jetë një vazhdim i ngjarjeve që ne kemi parë dhe klima e mosbesimit do të rritet. Basha? Nuk. Do të thënë, duhet bëhet. Por siç është nisur, s'duhet bërë. Kështu siç është nisur. Më mirë të rim këtu ku jemi dhe të përpiqemi që të kemi një klasë politike më të përgjegjshme, që të marrë vendimet, sepse është realisht ajo që tha Fredi në fillim, preket kushtetuta shumë rënd dhe prekim kushtetutën të cilën e kemi miratuar kaq vonë për të 5 herë. Domethënë brenda një kohe shumë të shkurtër. Praktikisht i kemi dhënë kushtetutës vlerën e një lecke, çdo maxhorancë apo opozit e prek sa herë ti do i qefi kur janë në pushtet. Se jam në mbyllje, të morë, do të bëhet reforma? Jam në më dyshje, mendoj se dhe mund të bëhet nga një anë, duke parë kokëforcinë e kryeministrit, por do ishte fatale, sepse, si tha zonja, të prej kushtetutën pa konsensin e opozitës, është edhimshme, është fatkeqësi, por me kokëforcinë duke parë dhe nëse bien koalicionet dakord, mund ta bëjnë. Reforma ka filluar me frymë revolucionare, do doja që të përfundonte me frymën e arsyes. Nëse bëhet me frymën e parë, ajo është e përkohshme, nëse bëhet me frymën e dytë, i qëndron kohës dhe do jetë një produkt pozitiv për vendin. Faleminderit që ishit sonte për këtë debat që bëm mbi atë çfarë pritet ndodh, po edhe mbi analizën e marrëdhënieve aktuale brenda koalicionit qeverisës, por edhe me opozitën. Një gjë u tha dhe nga paneli, është e sigurt që për reformën në drejtësi nuk ka zgjedhje. Duhet bërë patjetër. Modalitetet pastaj do t'i shohim në javët në vazhdim se çfarë do ndodh. Natën e mirë.